nga Hip dhe Albi Mall. Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Të shtunën, doli në media një nismë re, u tha edhe që bëhet fjalë për një lëvizje kundër fesë, ose që ju bën thirrje shqiptarëve që të distancohen nga feja, me më tën feja shqiptare është shqiptaria. Në fakt, kjo iniciativ, kjo nism, u kuptua si një iniciativ kundër fes islame. A është në fakt kundër fes islame, a bëhet fjalë për një iniciativ kundër religionit, apo çfarë është kjo? Pra, një shfaqje që e pam të shtunën, ku shfaqen disa burra në një lokalitet në Deçan dhe folën për një iniciativ si pas tyre masive për braktisjen e fesë. Sonte do të provojmë ta shpjegojmë çka është kjo iniciativë e po ashtu edhe t'i ballafaqojmë argumentet e atyre pra që janë përfaqësues të kësaj nismës bashkë me hoxhallar e po ashtu edhe me profesor, cilët e shohin pra ose që merren vazhdimisht ose që trajtojnë tema që lidhen me fen. Sonte të tuar kam Fadil Musliun, hoxhën. Mirëmbrëma, hoç, mirë se erdhe. Mirëmbrëma. Kënaqësi që ju kam studio. Po ashtu është edhe Abdullah Klinoku, jurist, që ko pas kohë është në presek. Mirëmbrëma, Abdullah, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Profesor Ibrahim Latifi, mirëmbrëma, prof, mirë se erdhe. Dhe po ashtu me ne është edhe Pajazit Jashari, një prej njerëzve që është pjesë e kësaj iniciative. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Kënaqësi që ju kam studio. E po ashtu në lidhje direkte sonte do ta kemi edhe Saim Tahirin, po ashtu i cil, pjesë e kësaj nisme, po themi nismë për braktisjen e fesë. Zoti Jashari, po nisim me juve. Fillimisht më na shpjegu çka është kjo nismë? Kjo është nisma jonë që kemi filluar, ende jemi në organizim dhe në shpërndarjen të gjitha qytetet dhe trojet ku jetojnë shqiptarët edhe në Mërgat. Kemi filluar një lëvizje feja shqiptarit të shqiptaria. Duhet pak nana deri të këtubimi dhe promovimi nismës tonë që e patëm në Deçan. Po që du të ashojnë pas fjallës tunë, tu e edhe me video. Kesh kuptime dhe kesh interpretime. Nuk ka qenë edhe shumë e letë për njeve. Unë një intervjist e këm pas dhonë prej Burgut Golletokut, ku më kërston të vazhdimisht drejtori dhe shumë ma letë e këm dhonë atë intervjist e folësha për vete. Për qëndrimet e mija dhe të shokëve tonë. Këtu në ka doshtë me thyrë një tabu, kemi pas emocionet gjithë, vrejet në fjalime që jetë gjithë jemi të emocionum, një natyrë, jo një ambjent, po kemi zgjedhë një ambjent që tjetë pak, jo edhe krejtë të luksës, që s'kemi po fushat politike, kemi promovua konceptet tonë dhe ideje tonë mbi lëvizjen feja shqiptarit të shqiptaria. Aty dëgjohet për luftë, kjo kesh interpretu për luftë, asë s'ka të bëjmë me kur fa luftë. Luftë ndaj fesë? Ja, absolutisht. Luftë me ndimesh. Sukur një luftë ka ndaj gripit edhe kuqë, për sështë në kuptu aty që do të ketë arogancë, se luftë ndaj vlezërë dhe motrave tonë. Vlezërë dhe motrave tonë jërë shumë edhe që kam pindje muslimonë. E që ka qëllimi bazë? Qëllimi bazë është ne duhet të luftojmë islamin radikal. Ne ideja, realisht, nuk është ideja, kryesisht jemi veteran të që ka stishtë burgosën politik, njerët që tjene të kam provuë plumin, luftën, burgun, gjitha. Në bitë gjitha, jenë mulla i drisë gjilanat që ne kanë thonë i denë, ne kanë thonë më shpetë se për ndryshe jemi te përëvonë, reagoni. Gjithë qka shqiptare po luftohet në gjami.
është një pjesë si mullaj drejt gjilanave, patriotave, hoxhëllarë, të cilët neve na kanë thyt, jemi vonë, reagoni, mohohet Flamuri, mohohet Gjuha, mohohet Skënderbeu, mohohet Nëna Terezë, mohohet Pjetër Bogdani, madhrohen sultanët pushtues, madhrohet Osmanlinë që na kanë pushtuar, me të vërtetë to janë pa të lirueshme. Përveç tjerash, paramendojeni tash, e shojnë volumin e zonët në të merojnë. Pse gjithë kjoj agresivitet nga disa hoxhëllar kundër neve, a jemi në demokraci? Po. Është mendimi jonë, është bindja jonë, kujt nuk po i ofrojmë. Rregull strikt e kemi. Dashuri, urti, paqë me njerëzit. Na do t'i përhapim bindjet tona, sigurisht do t'a liftojmë këtë islam. A kemi mundësi me kthye islamin tradicional? Është e pamundur. Këta radikalet e kanë bërthyer tepër në kthetrat e tyre, është e pamundur. Nuk na ka mbetë tjetër gjë përveç se të besojmë në Zotin dhe të lutem në gjuhën shqipe. Unë besoj shumë më shumë se shumë hoxhëllarë që promovojnë islamin dhe përfitojnë besoj. Unë zë besoj. Unë shumë sfida i këmë të i kaluë, kam qenë zisë rarë para vdekës, para plumit, para thikës, në momentet, sekundat e fundit mu, Zotin më ka shpëtu. Unë e besoj Zotin. E besoj Zotin Shqip, i lukë nga Shqip. Nona ime, më s'poj të prej, për dhe qëta të shëj. Nona ime i ka kryë shahadetin ku li valohen, formalisht kur se ka di që ka ardhë. Mirë të i ke pasi Adem Demaci, Rahmon e Rahimi i pjekuptoj, për qëta të tjetës pjekuptoj. Por, kryesisht lutjen e ka bo Shqip, o Zotë pësë më le me prish, o Zotë pësë më le me përgoju, o Zotë, ndihmon të ndihmoj njerëzë, gjithë lutje ma ka këna shpirtin. Nuk i këmë, ajo i ka pasë të dyja, e ka pasë si farnisme, a lutjen e ka bo Shqip. Oke, të ndjekim materialin, pasaj vim me e diskutu me Ogjën Fadil, pra me morë, pra reagimin e ti, po të ndjekim ato që farë ka ndodhë të shtu në Deçan. Përshëndes gjithëve që keni arë këtu, faktikisht tu kemi prej viseve të ndryshme, do më thonë të Kosovës, po edhe pe diaspore. Ka edhe që kanë arë edhe pe diaspore. Qëllimi onë që jemi të bu këtu është që me qenë se ne faktikisht muslimanizmi ndryshon, do më thonë, të rria saj, sahar ndrojnë forësat në Balkanë dhe sahar ndryshon qeverit, ne si popullë kështu, në kanë parasit jashtëzakonisht, dhe më thonë, parasituatave të ndryshme. Për mes me zgjatë shumë, mund themi që ne që sot, dhe më thonë, i largohem, dhe më thonë, gjitha obligimeve, dhe më thonë, edhe mardhanive që kemi me fenë muslimane. Dhe më thonë, gjitha i largohemi. Këtë deklaratë që e bëj, këtë deklaratë që e bëj në emnin tonë personal, bashkë mendimtarve, shokve, nuk ka qenë të bim i ftum, dhe më thonë, i hapun, po midis shokve, flasim në emnin tonë personal, pra në këtë ras nuk i përfshim familjet tona. Nuk i përfshim familjet tona, ne respektojmë demokracinë, respektojmë çdo liri. Aty e tutje, mendime se ka këtu që kanë ardhur pe i botës jashtë, edhe mranë që do të deklarojnë që do shkojnë dika tjetër, ne ju kemi thonë kësaj radhe, nuk do të kemi deklarime. Dhe më thonë, duhet më në respektue, përshkak se ato jënë shumë private, shumë personale, edhe nuk në atakojnë neve. Dhe më thonë, tani e tutje, ata le të vendosin, dhe më thonë vetë. Oshë normal që në një njëhem mund e bojmë, edhe vetë iniciativa do të ketë, edhe në përfshatra, këtu nuk do të diktojmë forma tjera, sepse ka dhe pe diaspore që në formu qendra, si kur edhe në përqytetet tjera të Kosovës, është një fillim i marë, në këtë drejtim edhe këtu. Këtu nuk ka parti politike, këtu jemi vlazen tonë, dhe më thonë nuk do të, dhe më thonë një interest kombit, në përgjithësi jemi vlazen këtë drejtim, së është pika me ndishme për neve. Këtu nuk do të flasim fjalë shumë, me dramatizu që ështëin, për më të vërtet është një situatë e re që na duhet ashtu. Oke, kjo është vetëm një prej deklaratave. Hoqë, që që keni po iniciativen, pra ato që farë kemi po të shtunën, edhe to që e deklaroj zotë Jashari këtu. Pra dhe një prej citateve ti ishte gjithë gjë shqiptare për luftohet në gjami. Po, fillimisht falëndrojmë Allahun e madhruar që nga ka bërë të menë që me i kuptu e gjanat edhe me i analizu si dohet edhe me ju qasë mënyrën ma të mirë të mundshme. Kjo lëvizje që kemi pa këto ditët e fundit është e pa preceden në historinë e popullet shqiptarë. Lëvizjet të njëjshme të këtilë s'kemi pas në kohën e komunizmit,
s'kemi pa as para luftës së dytë botërore, as para luftës së parë botërore. Pastaj personat në fjalë janë shumë konfuz. Kurfar akordimi, kurfar koordinimi nuk kanë ndërmjet vetë. Një herë thonë që feja e shqiptarët është shqiptaria, do të thotë nuk dojnë asnjë fe. Pastaj në deklaratën se përcillëm me vëmendje, tha largimin masiv nga Islami, do të thotë fen e krishter, ortodox, protestant dhe katolik, po një largimin nga Islami. Pastaj, pa keq kuptime, se s'du me privatizue, po nuk e nivel as paraqitjes, ku ka fe muslimane? Aja të që i foli, tha feja muslimane, s'ka vre, fëmija në shkollë fillore, din, feja jonë e imja personale, është Islami, ndërsa ata që i përkasin fes islame, janë musliman, që do të tëtë lidhet pe i krijuesit, se prej emrave të Allahut të madhëruar është Es-Selam. Es-Selam është ai që ia paqen. Ndërsa Islami, programi i paqes, është feja Islami. Ndërsa ata që promovojnë paqen janë musliman, që do të thotë i nënshtruar, i dorëzuar ndaj urdhave të krijuesit. Edhe po çuditem këta, që kanë marrë shumë një euforie pak si me xhoks, edhe po dojnë me dal Zot, edhe me ndrrua historinë jo 6700 vjeçare, po historinë mira vjeçare të shqiptarëve. Sepse dihet shumë mirë se fiset tona kanë qenë fise pagane, apo? Pastaj kanë kaluar në krishtinim në rregull, prej qindra zotë kanë kaluar në trinitet. Pastaj prej krishtinimit, dal nga dal, përmes depërtimit të tregtarëve, të njerëzve që kanë lëviz, kanë fillu aty në këtu, në historinë e religionë për mërtë, ka fillu të thotë ardhe e islamit edhe musliman. Pastaj me shumis, me ardhe në perandorisë osmane, shqiptarët e kanë pranuar, të tjirët se kanë pranuar. Edhe kështu ka vazhduar kjo harmoni, kjo harmoni, edhe kjo regull ka vazhduar me qindra dhe me mira vite në mesin e shqiptarve. Dhe nuk ka ndodhë për para të ketë kësi lojthirjesh edhe për njerëzve që s'po dietas, do të thotë, identiteti tyre, qëfar përfaqësojna, kush janë, qëka dojna, nuk i kanë qarta, nuk i kanë marrë një letër, si ku na tash kemi ardhë, për i shofim se cili për neve, kemi ka një letër, i kemi qitë disa pika këto, edhe se cili do të thotë ato qëka është përcaktue. Tjetra, historikisht, shqiptarët me këto fe që i kanë, duke qenë musliman, duke qenë të krishter, kanë pas harmoni, kanë pas lumëturi, kanë pas regull. Sinqerisht për e thëmë, jemi shembull edhe për botën e perëndimit edhe për botën e lindjes. One, me këto vite që i kam, po dhe që akom lexuar, dhe që akom dëgjuar, nuk kemi pas kur gjakdeje dhe ndërmjet veti. Edhe e kemi nda të mirën edhe të keqen zbashku. Edhe e kemi qenë gjithmonë në mbështetje të njëri tjetrit. Tjetra, ndrimi i fesë individualisht ka qenë tentativë shpeshherë e personave të caktuar. Sidomos, është një lloj marketingu tash, njerëzit po dalin para medjave, po e ndroj fene, ku ta dione, po përzidhin edhe në me rastin e festave, ku ta dione, edhe po dalin aty pe bojnë një farë reklamë vetës. E ka bo edhe kisha katolike, e ka bo edhe gjamit të ndryshme në Kosovë. Pra të njëtën një farë manifestimit të Leonardo, unë fola shumë së në fola, më duke së përmena dikën. Unë po konkretizoj, ato që thakë ju vetëm me theksu, pra kanë bo të dy besime. Ndrimi i fesë, ose gjetja e fesë, dikush nuk ka fe hiq, e pretendon se ndrova. Pa kesh kuptime, që s'din shahadetin, si din shtyllat e imanit, besimit, shtyllat e islamit, s'din qka është namazi, s'din qëfar është agjerimi, s'din qëfar është haqji. Bështë ashtë që shumica njerëzit to. A i s'ka qka thët që ka qene e farë muslimani, për shemën. Po individualisht, ligjën fuqi, kushtetuta e këti vendit të Kosovës, e lejën njeri në të lirë. Ndërsa tendenca edhe qëllimi për me dalë kështë mënyrë publike edhe me i thirë njerëzit, kjo është shkelje flagrante e lirisë së besimtarve. Kjo është shkelje flagrante edhe është shumë tendenciozë i kjo nismë që pa kesh kuptime që të kesh përdoret ajo harmonia edhe uniteti në mesin e popullit shqiptarë. Ma konkretisht, po preken ndjenjat, emocionet e brendshme që janë zemrat edhe në shpirtat e besimtarëve musliman. Se shumica prej tyne, deklaratat e tyne që bëjdojnë, aty këto, po thojnë që jemi për një fe të shqiptare që është shqiptaria. Po kun bot nuk kabre, të paktën këta që jenë të rritën, kërkun bot nuk kabre, thonë, feja Amerikanëve, Amerikania.
Edhe na gjithmonë imitojmë këta perëndimorët. Pse s'po thojmë feja evropianëve europeania, ose feja francezëve francezia, ose Anglia, ose aty tjetër. Na matë menshmit, ky shtet, me pak njerëz, me pak kohodër, me pak resurse, po del po jep një mësim, një ders Evropës, Amerikës, Kanadës, Australisë. Nuk ka brëm botë, nuk më bo servil. Se s'o shqëllimi hiq i fesë shqiptare, shqiptaria, se këta që thojnë, Shqip e du fenë, sincerisht, unë e po prekatit, na, e pja o fali këty në namazin Shqip, këti zët një studia, edhe të tjive këta s'ta fali namazin. Këta s'pa, des nuk dhinë gjami. Plus, po bënë... Në faqë, ja, më keni provu Shqip? Në faqë, kena provu mëre? Në faqë, kur ke orti në gjumë, në faqë, sa gjumë ke falte unë e ti? Unë e kam shku në për gjamja. Ja, letin e për gjamja, e këthivën personale. Unë e thakë mullajt rizë gjelonat, ti mund është njerë, ti mund është njerë në tërë mullajt rizë gjelonat, hoqë. O mullajt rizë gjelonat, nuk për paradjikoj të lutëm. Nuk për i paradjikoj të lutëm. Mos u thërë shumë vullajt rizën, Allah e më shirë, ofë. Mos u thërë se e ka vdekë 1925, e ka ndjekë, e ka ndjekë, po qashtu. E kush e ka ndjekë ato? Ateistat, komunistat e kanë djekë. Po, a? Në burgun e Gjilanit, po. Po, unë e... Hillet zajen librin, mbrojtja... Se ju përnaquni edhe komunista, me sënë për shohë. Në në mbrevla të përfondojt ashtë... Okej, më faqë të rrhyna. Të pak të në që të paracitin e partë të bëjbile që është duhet. Po, tjetra... Vëdhe përkorekësi, të këmblon ma shumë se sa pajazitin të lesën. Po, ta kompenzojnë mbrevla, që është problem. Që jemi për fene shqiptarit e shqiptaria, ndërsa nëmën tjetër po thëtë jemi kondër islamit radikal. Qa pi përmen këtu fetër? Përmen e pro dhe fene krishtere, përmen edhe fene hebreje, përmen edhe fete tjera, se këtu në Kosovë janë të regjistu me 4-5 fene, është ta e din. E përvesh, vesh të islami pjë penga, që atë është që lini. E rije june. Po, e rije vjetra. Andaj, është e dhimshme me thonë media kështu, se me orë dikush që nuk e njef këtë ven, edhe mi a përkthy dikush anglisht a frangisht me nënë që i përni me, me thonë gjithë shka që është shqiptare, po luftohet në gjamia tona. Plëtsisht 100% e pavërtet është. A guzim... Jo, e kryon e ta një teme. Ta përfëndon Hoxha, të dëgjoj dullën profer, edhe pastaj hapim diskutimin, vetëm që nëse mune me e të pak ma shpejt. Besoj të pak të në atje në lapë ku jeton, të imamat i njef. Ne jemi me identitet. Krejt imamat, jënë Lapë, në Kosovë, jënë Shqiptarë, na nuk kemi këto Arab, a Turk, a Grek, a Italian, a këta djënë. Krejt me identitet edhe prodhem i qisoj tukë e qëti vendi. Edhe qita hoxalar, e kam dëshmu, jo tash, e përmendem u lajdrizin, është djegë Allah e më shiroftë, kam pas fatin, se pëta këpër personalizaj, me qenë imam gjamin e hogoshtit ku ka qenë u lajdriz gjilani. Tre vite kom shërbyje. Edhe në zansat e ti, Haji Ramadan Bishkën e të tjërët i kom pas gjemat gjënës. Edhe në hëgërës boza ilegali, në kom. Po, aty ka qenë edhe dëshmori Isa Kastrati që kemi rrugën të gjamia, edhe na jemi brymos me qitë ndjenjën e patriotizmit, edhe me dashtu në paracit turke dhe arab, nuk më pranën mu zoti. Se Allahu ka thonë te me lindë Kosovë, ndoshta me pas përzidhë në isha lindë, ndoshta në Zvicër, në Anglijë, në Amerikë, se Amerikanë është pak ma privilegjë, ose ka ona fetare kësha posjet... Po, ndoshta. Ndoshta ka ona fetare kësha posjet në Mekën Medine. Po përzidhja ime, me qenë shqiptarë është përzidhje hyjnore, ndërsa përzidhja fesë është personale. Oke. Dullë, e pasaj përdu me të gjurë blejimin edhe i hapim për diskutim se ka shumë qështje për cilat dashti me ragu Pajaziti. Po, unë e besoj që menimet e tila dhe det e tila dhëtë mi pas parasysh që mënen me tri pika dhëtë mi pas në parasysh kur të folin këtë gjana. E para, ideja si kur tua mënet mi prish ekuilibrin me disë identiteteve që u vendos pre vitjet 1878. Ideja si kur tua mënet mi prish ekuilibrat e bashketesis me disë feve të shqiptartë. Edhe krasë ty në ideve kush është përgjest për me mujtë me dhonë kontributin që me ju kalëzu që këto ide kam përvu her mas here, ka pak me uqu, pës kam pos mundësi kur me hisë për para. Të njësë për e fundit tonë besoj që njerëzit duhet me dhonë kontribut për këto qashtje, për mirujt këta dy ekuilibrat ma sipërm që i përmena, dhe përgjest për këtojnë ata njerëz që ndonjë vlerat për bashkë këta, me njerëzit që i kanë themelu dhe i kanë vënu bazat e mendimit kombëtar në vitin 1878. Mullah Idriz Gjilani e ka vendosur se ka zgjidhur këtë problem. Mullah Idrizi thotë, liria e vatanit nuk fitohet me parti e me tarafe, e as me të pafe e me shkit veshën shqiptarëse. E ka zgjidhur këtë farë problemi. Ideja jonë
Ideja, si serb, kush që njerëzit që e kanë zgjidhë këtë problemin edhe kanë vendosur ekuilibrat. Na në këtë aspekt duhet me pas shumë kujdes për shkak që këto ekuilibra i kanë vendosur njerëz të mençëm. Njerëzit që kanë studiu e janë shkollu në tre kontinente, në Azi, në Afrikë e në Evropë. Njerëzit që kanë pas konkurrencë me njerëz të Parisit, Stambolit, Kairos, Damaskit e të Irakut asoj kohe. Ata i kanë vendosur bazat edhe ekuilibrat e fes me identitetin ton kombëtar. Ata i kanë vendosur ekuilibrat midis feve që janë kombëtar të shqiptar. Dhe ju besoni se kjo iniciativë ata... i prish këto ekuilibra zoti Klinaku? Kjo më sporë për sa i përket kësaj iniciative konkretisht tonë besoj që ka një iniciativë mashtruese. Jo e po qëndrimin e ishqëlltarit presidentit rëgoha Salit Caca që tha u tërheq prej pjesëmarrjes edhe prej qëndrimeve të ati grupi të padefinuar. E dyta ishte djali një antari, mbi emrin Hakaj, që edhe ju definu e tha baba jam është nun mashtrem. E treta, këta janë normalisht konfuz, por qëllimi që ka dur, thot e kem qëllimin me islamin edhe me ortodoksizmin. Pra, e kanë qëllimin me barazu islamin me ortodoksizmin slav. Diçka duhet me ditë. Këta janë njerëzit më të padijshëm në këtë udhë që kanë nisë Kogjamati. Këto mendimet, midis kombit edhe fes, janë mendimet të marksizve, leninizve që prej vitit 1920. 1920 nuk kanë tema që feja e pengon bashkimin kombëtar. Hafez Ali Kroja, për shqiptar po flasim, Hafez Ali Kroja e ka shkruar një libër që ka thënë, a e pengon feja bashkimin kombëtar? Ata Pashkovosa komunist. Këta njerëz, Pashkovosa me idejë. Jo, mos e kesh përdorni. Pashkovosa është ka një prej njerëzve që ka shërby shumë gjatë në kuadrët e Perandrisë Osmane. Koncepti që e ka thonë feja shqiptarit të shqiptaria e ka thonë për kontekstin kohor dhe për nevojën e një uniteti më të madh kombëtar që kur nuk e kanë luhat shqiptar. Kjo formulë krejt vendet perëndimore që funksionojnë. Absolutisht. Kjo formulë është vetë shqiptar. Të vazhdojë pra në emision. Vetëm shqiptarët janë që menojnë që kombi është fe. Njerëzit janë identitar. Ekziston ekuilibri midis identiteteve. Po, në përndërtesat e institucioneve amerikane çka shkruan? Elementet fetare. Jo. Elementet janë nenet të kushtetutës amerikane. Jo, janë edhe elementet fetare. Amerikan e shajt edhe mbi çdo të shajtë është kushtetuta. Është shajt edhe identiteti. Veç nuk ka Amerikan që thotë se jam është Amerikania. Po jo, edhe nuk ka e vaoja. Jo, shqiptarët e vaoja për perëndimin. Nuk konteston idenë e identitetit kombëtar. Ju jeni të ngatruar çdo gjë në mesër. Ju edhe nuk e keni problemin. Ju nuk keni as lidhjen e 78-s, ju nuk keni as vitin 1912, ju nuk keni as hoçka drejt Prishtinën, e nuk keni as mullajt drejt Zilonin, e nuk keni as luftën në 99-tës. Ju nuk mundi me fukë patriotizmin kombëtar këtë ishu identitetit fetar. Tita ju ju ka bërë shërbim të madhë, ja u ka themelu bashkësinë islame të Kosovës vitin 1950. Tita ju ka përkrojë juve masivisht. Bashkësia islame Kosovës, se studu me në këtë pjesë. Tita ju ka përkrojë juve institucionalisht. Ata dëgjëm blimin, e pas e përhobin diskutimisht, që pjesën e parë, që që pashim të atë që cili fjallin e vetë, e pas në që hynin hak Titos, as krolit mos ju hynin hak, se dhe kroli ju ka një mushum, në 1919, kur ja ka marru me dresen e modë të shkutit. E ka themelu Marksi, e ka një mu Bosha, e ka një mu Latin Popovici, menimin tërë e ka themelu Rilindasit e malë, Relindasit e mdhej, relindasit e mdhej, asë një pëtynë se kam u identitetin. Cëndë relindasit e kanë atejës? Ata e kanë themelu principin kryesor, principin kryesor që dhëtë se kombi është bifet. Ka qenë reforma, edhe po shumë e rëndësishme. Aja që ka ndodhë 20 vitet e funit. Aja që ka ndodhë 20 vitet e funit Kosovë. Gjone një njerit rilindjes që konë atejës. Aja që ka ndodhë vitet e funit. Një atejës ma gjenin rilindjen, 78 e 1912. Një atejës. Plët ka posë. Cile? Plët ka posë. Cile? Mas poni në infrashti.
Jo, ne vrosh, ne vrosh, ne vrosh, ne panteist ka qenë, a din ti? A, okej, a nuk kodet të bek fashizmit? Kodet të bek fashizmit? A nuk deklaru panteist? Ne vrosh, ka qenë besimtar. Po besimtar kuptimin e doktrinës së fashiste. Se kjo është çështja tjetër. Shiko, ne jemi po ka posa të tjera në linjë. Te çështja e kombit që kanë atë stacion. Shiko, edhe po ne shoh këto në dy rrofshe. Do rrofshin e parë që gjithmonë ne duhemi me referu kur kemi të bëjmë me kësu iniciativa, ose kësu veprime, ose grupës, duhet mi referu dimensionit ligjor, kushtetus, të këti vend. Se ky vend bazohet para së gjithash me një kushtetut. Është shtet kushtetus, është demokraci kushtetus, e kështu me radhë. Do të thotë ligji bazik është kushtetuta. Edhe duhet i referuemi të kushtetutës. Do të thotë ne jetojmë në një shoqëri të lirë, në një shoqëri demokratike, shoqëri liberale, që i ka të ndërmume mas mirit të drejta dhe lirit e një rikët. Pra dhe kjo e në kuadrë të manifestimit të kërë drejta. Principi fundamental i këti shtetit do të është të principi sekularitetit. Kjo është shtet sekular, laik. Ka të është debatet ma filozofike, që ka është laike, që është sekulare, po përdim për që është fjalla. Kjo do të thëtë se feja dhe shtetë janë dy fush, dy fush veprimtari të shëqnis njërzore që janë të ndome, janë të shputën apër njëna tjetërës. Pra nuk kanë drejt me interferu në njëna tjetërën. Që do të thëtë? Se me regullat, me ligjet dhe shtetit tërë, feja përkufizohet si një veprimtari e lirë që ka të bëjmë me shëqnin civili. Principi shëqnin e civili është asociacion i lirë, do më bashkimi i lirë i njerëzve. Vullnetarë. Njerëzit kanë drejt, do të thëtë, me shprej besimin e tyne, ndërgjegjin e tyne, qka të duen me besu. Po njëkosisht e drejta edhe liria besimit në kupton edhe lirin e mos besimit. Nuk ka këtu divergjinsa, asë nuk ka hierarki. Me kushtetun dhe me kupon. E qartë, këtë mreagimi për shabë dhe i hoqës, dhe i Abdullah, dhe të tjerë është, se iniciativa është kunder fes islamë, pra që zbojë fjallë për një manifestim të... Po mos më dërprej se tash aty do dalë. Jo, që më du me diskutu edhe që të aspekt. Do të të, në këtë kontekst, iniciativa në fjallë, po është një iniciativ e lirë, e njerëzve të lirë, që kanë bindje të lira, që kanë pikpame të lira, edhe kanë të drejten e gjithë botës për mishprej ato në mënyrë krejtësisht lirë. Qysh kanë drejt këta, për shamon, si bashkësi islame ose fetare, që kanë drejt me bothirje njerëzve që me hynë fejnë e tyne, me ju bashku fejnë e tyne, edhe tjertë kanë drejt me kërku që njerëzit më largu prej. Një drejt e barabartë e dy palve, të cilën nuk mundet. Ideja është që këta do të përthërin vetit iniciativë vullnetare, përshëhet mbi vullnetin e lirë të njerëzve. Vullneti lirë, edhe ti vullnetin e lirë nuk mundesh ti me etiketu, ose me një losë, ose me kërku për shtetit, me shtyp, ose diçka tjetë. Do të është një iniciativë e lirë, njerëzve të lirë, që nuk i ka detyru kërkush, që ka një pikpamje mbi zhvillime që pëndodhin Kosovë, në këtë pikpamje kjo është këtësisht normalë. Kësisht normalë. Edhe nuk duhet me paragjiku, nuk duhet me i pasi diçka të rezikshme, nuk duhet me pasi diçka si përdo me na i prish e kujlibrat, për kondraze e kujlibrat, na i ka prish vahabizmi, salafizmi, që është që 20 vjetë tuk e bokërdine për Kosovë. Ka 20 vjetë, për e ditës kërë shkry lufta në Kosovë, që shqytnia Kosovare është ekspozu një propagande sistematike të strukturume, të mirë organizume, të mirë financume, të cilat kanë posë për qëllim me përhapë këtë qështë një verzionet edhe interpretimet ma brutalit e islamit. Po flasë interpretimet, nuk po flasë për islamis një të tjilë. Interpretime, të cilat na du të të jemi dëshmitar, i shohim sot në Kabul, në Kandahar, në Pakistan, në Siri, në Bagdad, du të të verzione, të cilat jo që nuk korespondojnë asë me frymen kulturore të i vendi, asë me historinë e këti vendi, asë me të kalume, asë me traditën, po nuk... Jo që s'kojë mërë, pa të edhe janë të rezikshme. Sepse që ato e prishin e kujlibrin. Oke. Edhe diqka. Po. Këtë fushat, me vite, e imam të saktumë, jo të gjithë, së më zhojme përgjësu, se të si përgjësën t'i gabon, imam të saktumë, hapën kanë dorë. Ti kanë ofendu identitetin komtarë, ti kanë ofendu simbolit, ti kanë ofendu vlerat,
ta kanë përdos flamurin, ej, flamurin kombëtar me cilin 100 vjet shqiptarët e Kosovës kanë dhënë gjak për më shliru, ta kanë përdos. Do të thotë, kanë qenë agresiv edhe nuk i ndalë para asnjë nëmën të shkafit. Nëmën të shkafit. Do të thotë, nëmën të një interpretimi brutal edhe agresiv të cilin, i cili faktikisht se është problem edhe vetë për botën e lindjes së mesme. Për vetë lindjen e mesme është problem, se lindjen e bordeve. Do të thotë, ekuilibrin e kanë prish ata. Dhe këtë iniciativë, unë e shoh si reakcion të natyrshëm, jo kundër islamit si të tillë. No. Kundër shtyre imponimit, sforcimit edhe ushqimit të shtyre rrymave radikale, ekstreme, të cilat, do të thotë, po përpiqen me e të formu e traditën e këti vendi për cilin folja të lahu, elementet saktu me pajtuna me ta, edhe me edhe një orientim. Shikoni, vetëm e këtë dhe për përfundim. Po. Shpesher na mendojmë se për këtë tu interpretime këtu rrima radikale në ka fajnë, në kanë fajnë vendet arabe. Jo. Se kanë vendet arabe, s'kanë përfar interesën në Kosovë. Arabia Saudita s'ko ambasat, s'ko konsulat, as Egjipti, as Pakistan. Për to, Kosova s'existon. S'ka në kur farë interesës, as fetare s'kanë, as ekonomike, as politike. Arabia Saudita në ka njofë që 10 vjetë, Abdullah, 12, as iso. Kor nuk arë kërkush as një zyrtare Arabia Saudita me vizitu Kosova, s'existon. Problemi është se mas këtyne rrymave radikale që ndrojnë shërbimet serbe. E problemi është, adiko është problemi edhe thelbi, edhe ajë që më dha mu ma shumëti. Pse na po lejuim, pse po ne lejuim, po lejuim, që islami, feja, me u kesh përdur pej të tjerve kundër neve. Okay. Qëto është thelbi kësoj punë. Okay, e kemi në Skype Saim Tahirajn, po ashtu pjesë kësoj iniciative. Zoti Tahiraj, pra e dëgjum Hoxhën, e dëgjum Abdullah Klinakun që jenë këtu, pra e konsiderojnë iniciativë mashtruese dhe një nis që në thelb është kundër fes islame, pra jo një iniciativ që është kundër, po themi, a priori kundër religionit, ose një thirje njerëzve për të braktis religionin, po konkretisht si një goditje ndaj fes islame. A mundet një reagim tuin për këto që tha, si do mos Hoxha Fadil? Fillimisht ju përshëndes të gjithëve në studio, falënderoj për mundësinë që më dhatë mu inkuadrua në këtë temë jashtëzakonisht të ndihshme, që në start, që në fillim, po përpiqen ta devijojnë qëllimin shumë të mirë, qëllimin ardhëtar të shumë ardhëtarëve patriotëve që përfundimisht dëshirojnë të ndahen në mënyrë demokratike nga një islam politik, nga një islam radikal që në tendencë ka rënimin e çdo gjaje që është kombëtare. Fillimisht, si mund të pajtohen të dy ata që janë ulur aty që të fyhet në ratë parë flamurin kombëtar me cilin brez pas brezi kemi luftu, janë burgosur generata për të mbrojtur atë flamur dhe ajo quhet e leck, e para, e dyta, si mund të fyhet dhe nënçmohet figura atletare, simboli ynë Gjergj Kastajoti Skënderbeu. Si mund të fyhet nobelistja dhe humanistja e madhe Nën Terezë? Si mund të fyhen traditat tona dhe të na thojnë neve që duhet të martohemi me çikën e Agjës, bile kanë shku dhe shumë malashës, po mu e them edhe ato në ditët e fundit. Para dy ditën dëgjohës edhe qiftelia ju pëngon, është haram përdohet e qiftelia simboli yni muzikës. Dhe thot të gjitha këto deformime dhe shkatrime, ta manë të gjithë gjaj që është shqiptare neve si patriot, si kontribus, si të burgosu politik, si pjestarë të luftës, si doktor shkenci, si magistra aditëm të buar dhe nuk është hera e parë dhe kanë shprej vetëm armën e fundit kushtimisht përshuji që ne të largohemi përfundimisht nga kjo islam që asë gjithë ka të bëjmë islamin. Dhe thot kjo levizje është thjeshtë qytetare, vullnetare, dhe nuk është e manipulu me fare. A jeni vetëm kundër islamit, apo edhe krishterimit në këtë rast? Pra, a i bëni thire edhe shqiptarve që të largohen edhe nga feja katolike e ortodokse, apo vetëm nga islami? Jo,
nëse keni lexuar deklaratën tonë, ne kemi thënë, jemi kundër të dy ekstremizmave që janë paraqitur, ekstremizmit ortodox serb e kemi cekur dhe ekstremizmit islam, sepse deri më sot në Kosovë, në Trojë Shqiptare, neve nuk kemi por tendenca të një ekstremizmi katolik që cenon identitetin tonë kombëtar. Në momentin që edhe këtu mund të dalin, ne kemi qenë ushtarët e parë që kemi me dalë dhe me luftu këtu. Flutëm një sërim sepse që në fillim, edhe ne pa dalur me komunikatën zyrtare, ka pas tendenca që të nga paracesin si lëvizje anti-islamiske se nuk qëndron. Ne nuk jemi kundaj asë një feje, thjesht urtë vullnet të hyni që të distancohem dhe të arguem nga ky islam politik që ka pushtu komplet edhe islamit tradicional dhe po shkatërën çdo gjë shqiptare. Të gjitha ta që i përmendi para folci, që ata gjaja pas kanë qenë të manipuluar, ata disa për i tyre salicata veç këtë shërbim e ka kryer para shumë vite, do të është i konvertuar në katolik, dhe ashtë pjesa të ashtë... Dhe fa fëllimi më konvertuar, që janë ka qëllim. Shumë pak orën si, e para, shumë bukër e lutë. E qita për të dyta. Ta sëroj... A i konvertuar është lërguar dhe nga feja, po? Ta sëroj... Pra, a ka qenë i konvertuar nga islamin në katolik dhe pastaj me këtë iniciativ është tërheqë edhe nga katolicizmi. Apo, kjo është e qështja. Jo, tërheqë farë. Po. O tërheqë, si mas deklaratë stinaj nga kjo organizim. Dëgjo, bërthama këti organizimi që ndronë e pale kundër. Ka pasur individ që ka nërdhë me kolegët e ty në shëqërasti i Miftar Hakli Qembul edhe i i ramë zema që kanë orë për të ndëgjuatë, nësa bërthama janë që është kjo përbërë, janë të gjithë me në nëshkrim, dhe në momentin që vese leka e ka ledzua deklaratet, që ne përfundimisht lërgojmë nga islami, ka pasur aplauz nga të gjithë aty. Bile, po themë se është ka pasur njës që dhe me lotë në sy e kanë pritur këta. Okej, zëti Tahire, qëndrëni linë edhe ju inkuadroj, vetëm se ta... Mos jepi të tërpensa të... të një lufte si s'po përpisin të na që neve pejfrujmë përqores fetare. Jo, nuk ka kjo përqore. Oshtë e drejtë e imja demokratike të deklarohem se ku jam dhe ku do të shkoj. Kjo s'ka të bëj mëndzitje të urejtis fetare fare. Oke, zëti Tahire, që ndronë linë, përshkak se du me dëgju, të dhëtin jashari përshkak se ka doshtë me ragu disa herë dhe atyre që tha Hoxha edhe po ashtu Zoti Klinoku, reagimi juaj për ato që tha. Edhe pasaj po i diskutojmë gjitha ato, unë i ku marë shënime në fakt të gjithë edhe nëse i harrojmë diçka, besoj ja rikujtoj. Për këtë lapionin tem, i kemë mrekullueshëm. Po ky që paragjikon, e më qumë marxist, e nuk lanë gjotë zëjët, kjo të regon që ti kemë panikë. Ti e shumë i shqetësume. Oshte drejta i me besu edhe karabishtë. A thash një qenë? Po, ose mërë me kriju një shëqatë. Pësës po qohet kërndër një shëqatë e historiane, kërndër një shëqatë e kulturore, artistike, ju. A ditë kini thonë, na jemi... Jo, nuk është vëllënit i lirë. Jo, të kjuta, pësëm... Jo, po ndërhyj direkt. Na pësëm një parim shumë thjeshtë. Hajde, akë merëm që ndërhyjna dhe ta i lëmë fulli. Edhe në parimin kushtetus, edhe në parimin e vlerave që ka posë këtë këmpë. Kanë kalu shqiptartë edhe në përfejë. Pra, na nuk për diskutojmë vëllënitin individuale. A di që a diskutojmë? Diskutojmë deklarimin e juvë që na jemë kënde një feje ju njerëzore. Cila është aja feje ju njerëzore? A të thënë një deklarim? O mull, o hoqë. Ju keni nëzitë, a keni ndëgju, sot një deklarohë? Ju me nuk të që është situata, situata ka ere janë që dikojnë të njerëzit ka pas emocion, nuk onë moment emocional. A mund është me dhe në reagimin të se përshka se në zinjim kështu në reagimet vogla, i hubim thejlbin. Ajde, jo, për dëgjoj, për dëgjoj. Jepë qëndrimin të në për ato që dashtë me rrëgjë. O shumë e vërtet, shikoj kuj një kuj një njështë. Për dhe se nuk e dhe dula që a marxizmi. Po, pa, shikoj që ta mundu, si i ri, kam qenë marxist, po gjithë shka këm pas që është në këmëtore. Që aty po mundohen i mund lirë të burgosën të një pjesë. Po jemi s'ko të kime burgosën. Ne me kohën e këm unë për vetë, për sërë është e këm kuptuar që është teori anti-zot marxizme. Edhe sot besoj Shqip, edhe lutna Shqip. Unë nuk i baja ato ceremonitë, unë lutna lidha me zotin brenda vetë vetës. Edhe këm pas sukses. Nuk kam nevoj une mund lutë në arabisht për diska se kuptoj. Shikoj veç një fenomen psikologik po ta tregoj unë t'i huqë. Se po duke shike kry shkolla.
është jurist, është e ka me drejtë e krye, po... Po, jurist, po si të qoftë, ke lexuar. Po ta tregoj një debat me një psikolog gjerman. Si shembull, pasaj e lidh ti vetë. Nëse dën, nëse të di që ti nuk dën me lidh ato. Psikologu mon një ligjerat para të tjerve. Quhet një nën edhe i pyet psikologun, thotë, më fal, lutem, thotë, a guxoj fëmijës tim me fol në anglisht. Psikologu i thotë, vetëm nëse ki gjuhë nënës ose të babës. Për ndryshe, nëse ti fol fëmijës, nuk e ki nënës ose të babës gjuhë anglisht, sa të perfekt që din, ti nuk i mi dhonë emocion edhe ngjyrë dhe sakaton djalin, fëmijën tënd. Mirë. E me që duhet shtë apivillë. Jashtë një shembulit. Qita, ju keni di një se une besoj Shqip edhe lukë në Shqip. Se une jap emocion edhe jap fuqi edhe energji. Muhammeti kër është falë është djersi që ka qenë me titim shumë i thellë. Se e një këgja mirë jetën e Muhammetit. Edhe dash një dit, qaj gjeni, për mu një gjeni i qëtërime, se ka, ka qenë një te për i thellë i qëtërime vetë vjetra që mu dohri me paracitësia në alfabet. Unë ka marrë shumë sime se si luftohet për atë dhejun. Aje kanë dhirë për një arsire të pa fundshme, ti kanë dhirë po për në Arab. Aje është edhe profet për Arab, për mua profet Skënderbeu. Kjo të më shumë. E kam një pyetje, për ty a është heroj kombëtar Skënderbeu? Kjo të më. Për ty a është heroj kombëtar Skënderbeu? Besoj që Rilindja e ka zgjidhur problemin e Skënderbeut dhe besoj që është kamësuar Rilindja. Jo, Rilindja tonë konkret. E ka ngjallë motivacionin. Heroi kombëtar Skënderbeu. Rilindja e ka ngjallë motivacionin nacional mbi Skënderbeun. Dhe unë besoj se ashtu që ka besuar Rilindja. Besoj që ai bie për heroi kombëtar Skënderbeu. Unë besoj që Skënderbeu edhe figura e Skënderbeut e ngjallën për Rilindjes si motivacion e ngritjes kombëtare. Shërbeu edhe për mua. Mos pa justifikoj Leri Lindasit. Bindja jote. Kombëtar, ai ka titullin heroi kombëtar, normal që unë e po titullin. A she që nuk ta qëtë buza o burë me thonë që të rejtë të tonë? Jo, jo, jetë jetë ju kuptu shumë qartë. Edhe ti thetë, jo, jetë ju ashtë. Për Skënderbeun e ka definu shumë qartë Rilindja, rullin e ti. Dhe onë e besoj, Rilindja, Rilindja komptare jonë, e ka nëzirë Skënderbeun si motivacioni dhe si eru i komptar për të rinjolli din të në komptare. Dhe unë nuk më i me dalë për te asoj shka ka bërë Rilindja komptare. Pra e besoj ashtu që shka besoj Rilindja dhe unë besoj që Skënderbeu për neve paraqet figurë shumë të rëndësishme heroike për motivacion dhe të njëjtën kohë për krenari një pjesë shumë të madhe të botërore. Për mbrojtjen e dhejrë, venit shqiptarëve, pikë. Absolut. Në vëndë të reza, e njëtë. Shqe, në gjithë kjo punë. Ej, sa, është krenaria me modhe diçka. A ka malat, a ka makinari? Jo, jo, tjera, diçka e të deshme, po. Jo, po du me thonë se jeni ty luftuar, keni shansë, keni nëmë. Jo, jo, nuk keni luftuar në askosh. Nëse e gjëvartës, po e thonë me amën, ka thonë veç edhe Skënderbeu në ka hikë me hikë për Kosovë dhe kjo punë. Nëse je, po në kërës të para gjikon ty së për të buqin para gjikon e marxist. Edhe lindje, na kemi figura cilat mujna më krenu. Na kemi figura edhe për në përëndim, qysh është edhe në Atërez, edhe Skënderbeu, edhe pop Albanusë, se na kemi pas edhe pop, edhe Konstantinin, edhe ne respektojmë, po të njëjtën kohë ne respektojmë edhe figurat të tjera që i mohonin. Ajde po të më dëgju Hoxhën, për shkak se tash, argumenti kryesor i edhe i blerimit, edhe i pajazitit është, pra që gjatë kësaj periudhe, islami radikal, pra vahabizmi, salafizmi, përmendi blerimi, prova blerim, është ai që ka godit agresivisht qenjen kombëtare. Të dytë e bën një ndarje mes hoxhallarëve dhe disa hoxhallarëve. Tash, u përmend Skënderbeu, u përmend Nëna Terezë, u përmend deklaratat e disa hoxhallarëve për flamurin, edhe mbi gjithë ajo që Pajaziti tha, çdo gjë shqiptare po luftohet nga xhamitha, në xhami po luftohet. As nuk e bëna totalet, sikur ky që paraqitoi mua, të thash ka mullaj Driza, kur thash mullaj Driza ka hoxhëllarë kombëtarë, po që të cilë janë anate muë nga ky i gjithë lavdishmi, gjithë fuqishmi që ka marrë 5 mandate. Vetëm fakti që 5 mandate i merë, se më thonë drejtë edhe emë, më shpesh më nga të ruhet. Më fti unë e internohë. Do më hëndu ka hoxhëllarë të cilë që ka vlera. Qysh ka vremë të simotorë, një më fti e ka krejtë Kosovë, pa nga të ruhet. Edhe, apo me që ty e që hoxhë. Qa po do të ashtë të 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 të
pyetjet i bën Leonardi, jo te, edhe Leo. Një debat, edhe ti më shumë pyet. Kanalizoje mohabetin ose temën. Edhe po pres me përgjigjen prej atyre argumenteve. Unë po mundova me kulturumë me shkue, po do mja nis, ai po kthe prej. Megjithëse jemi në debat, kjo është një temë që edhe diskutohet me pasion, që është problem me dëgjëm Leo. Nuk është kush kur don me kthy këtu në debat. Me ran që na, me Blerimi për shembull, nuk pajtohemi që tash ti për shembull, ministri i investimeve Arabisë Saudite ka qenë në Qershorë, Kosovë, edhe ka premtuar 30 milion për këtë rrugën në Prishtinë, rrugën e famshme që u bë më Prishtinë Mitrovicë. Pastaj po vin këtu informacione se sa vizita është ambasada në Tiranë. A kanë Prishtinë? Po Prishtinë s'ka se s'ka interesim për momentin. Edhe tjetra. Po interesi s'ka. Po, ne do të me pas strategji, sikur ky kryeministri që ta ka jetë ministrin saudit e të tjerët, na do të me pas strategji, diplomaci, ministria punët jashme, na me i thith investitorët, na me i thirë ata shejikat, sa ata nuk, na jemi një lagje e vogël e Riadit, ose një lagje e vogël e Stambolit. E na do të mu interesu për shtetet e forta me përfitue, ekonomike shpejtyne, profesionale shpejtyne, edhe të shpeshef një shembul, pse me shku e shembul kadetet ton, ose policët ton trajnimi për shembul Turqi. Dhe kjo është strategjia e mire FSK-s. Me quhet me trajnim. Po, është, a është pra. Islami vetra, fjalë hoxha, kundër jo pak po drejja pa çështje. Është kundër elementeve kryesore që e bojnë identitetin shqiptar. Që është flamuri, që është Skënderbeu. Pra, ai a ka qëllim ose a shihni tendencë për rrymave caktuar që i përmendi Blerimi, tendencë stil për me gry, për me përdhos, pra, këto vlera kombëtare. Çka, edhe profa tha, është ndoshta gjoja që i ka shty mas shumë ti njerë si pajaziti e tjirë, se të qohën edhe të marrë një iniciativ tjilë. Nuk e dio në qëllimet e këtyne, se nuk i kam të qarta, nuk po i shëvë të hunë deklaratat e tyne janë të shpërndara, të shkapërdirëra. Kisha pas qef, këta për shembull me boni deklarata dhe me në edhon qatë edhe këtë më thinë qatë, se cili për ndryshan. Njëherë asë një fe, tash islami radikal, tash të luftimi i ortodoksve radikal, e këta dione. Nuk mundet, Leonard, me qenë një hoqë, cilë do të qoftaj, një besimtari dhe vëqëm, kundër venit të vetë, sepse, jo kundër vendit, kundër elementëve që përbojnë identitetin kombëtar në vendin. Nuk mundet se na këto elemente që përbojnë identitetin tonë, na nuk i kemi caktuar ne ose jo, këto i ka caktuar të tjerë kush. Ne kemi një kushtetutë, një ligj këtu, që kujdeset për rendin edhe mirëqenjen dhe mbarvajtjen e jetës tonë. Nëse ka asnjë elementesh, këta duhet mi denoncuar në shtet. Edhe më shku me thonë, ky është radikal. Bile këtu ka dhe shpërblim, nëse është besimtar, se po e lajmëran një njëri që po e prish harmonin apo unitetin, apo qëtësin. Jo, të njëri se shprejës, për njërës më në mëquur dhe me fund që ka ndumë. Na i kemi mbi 30 hoxallar të vdekur prej 91-ës dheri 99-ën. Unë i kam dy shokët klasës, Mohamed Biçkun e Hagoshtit, edhe Sami Plakollin e Letancit Podijës, Zotim Shiroft. Veç klasa imi ka dy, po kështu ka dhe mbi 30 janë. Qyshtash, qysh ka mundësi, ata kanë sakrifiku ma të shtrejtën që është jeta, e kemi mbi 80 që janë veteran të UQK-s, edhe kemi shok që kanë qenë me komandantin Agim Ramadani, edhe me të tjerët. Edhe kemi të tjerë që kanë sakrifiku shumë edhe gjymtyrë të trupit në luftën e fundit. Qysh mundet njëri me qenë kundër vetës e vetë? Nuk është islamit qysh e koncepton ti, apo ai tjetëri. Ti mund është me morë qashtu, po nuk ka elemente që runa zët e hjekun atë ndjenjen e atë dhe dashërisë. Për kundra zi, islamit mësën ti me qenë i sukses shumë njëtë. Nëse dënë me marë islamin që shdohet, jo me marë prej YouTube, apo prej kanaleve tjera, prej rritëve sociale, se ne nuk munda me thonë që shkaku i prapambetërisë sonë, apo shkaku pëse ne semi integruë, apo shkaku pëse ne nuk kemi shkollua, ka qenë islami. Jo, se s'ta ka pytë kërkush islamin, as kërkush t'i ka pytë hoxalaret. Absolutisht. Se si kur nga kishim pytë neve, qëto pijet që janë, e qëto dukurit negative që janë, as një, se këti kemë haram të ndaluara. Kur paraziti e pyti Klinokun, pra, a është për ty hero kombëtar Skënderbeu,
Klinoku u kthy në shpjegimin se çfarë ka dhënë Rilindja. Po pse më vëllona këtë temë, na jemi temën tash te kjo. Jo, jemi saksisht te. Jemi saksisht te. Absolutisht. Për shkak se në post asaj që kemi dëgjuar dhe po dëgjoj sonte. Për shkak jemi motivuar. Ta thonë jemi motivuar për shkak se po preket qendësia kombëtare. Jo, edhe mendoj që këto duhet me shpjeguar. Këta janë të lirë se nuk çon peshë. 100 vet, 200 vet, ku far probleme, nuk çon peshë. Ose 10.000 ose 20.000. Se ne e kemi një parim fetar, dëgjëm, e kemi një parim fetar që në kaptinën El Kef, Zoti thot, e vërteta është nga Zoti juaj, kush të doje, le të besoje, e kush të doje, le të mahoje. Unë goja, po pse na bëjnë ta qaq agresiv? Po dëgjëm për vlajnë dhe ruvesh. Po të shëndetje, po të përgëzoj për të po s'ki për nevoj me përgëzu se su më bëna e ndirë, kur gjumë dëgjëm ti mua. Tjetra, kush, janë edhe dy vendet e caktuara për neve besimtarët, që i besojmë Zotin, krijuesin absolut, që Allahu i qunë, fariqun fil xhenne, një grup janë për xhenet, o fariqun fil sejr, edhe një grup janë për zjarë, se cilë e për zjedhë, kur farë problemi së është? Se një Kosovë, jo, këtu për besimtarët janë, një për ty blerën, këtu për besimtarët po flasën. Jo, na për besimtarët, po ju në të qytetarëve. Po dhe qytetarëve, po shumicës qytyne që janë që besimtarë. Se shqiptarët besojnë, me shumicë 99% besojnë. Ose besojnë... Demanto mu, para këtine që qytetarët e morin vesh. Te demantove vetë. Po, demantova, po. Ja, ja, te demantove vetë. Andaj, është mirë me trajtu qëto, se jo të ashti, blerimi shambull e kumë për cilë, jo regullisht, her pas here, maja gjuhë se ka që ta salafizmin, e nuk ka salafizmin, po selefizmin. Salafizmin, jo me përduri theksin anglisht, që gjithë, salafizmin. Po të shqiptari, ma se në drajgjuhën për qyush, për profesor në rëzitare, e me njeru gjuhën të armi do për pasi anglisht. Po në zëti edhe lezëj arabisht, po foli shqipto. Bravo, selam, vë në lekëm, rëvnet u lorë shqipër. Shqipër. Për të bërë hava mund shqipër, të kjo e fatë një fjosh një dosje, e ka studiur, okej, vrejtje me vend. Jo, unë po shushtë e vrejtje hiqë, po shushtë hiqë e vrejtje. Unë po thonë, blerim, kur të kene interesim, ty me leo një ki mirë, se këtu je dhe me thonë analist i regullt, edhe këtu e ki derën tonës, nuk e kam unë e këtë mundësi. Jo, e ki. Po, e kam ndashtë apo në regullt, unë e një kohë dhe kam shie, kom pas leo në banes, po... E marëm një emision, folëm, njëherë e trajtojmë për shembull çështjen e selefizmit, njëherë çështjen e vehabizmit, çështjen e radikalizmit. Edhe tash, ti nesëm shef mu radikal. Jo, ti e ki obligim, më thonë, o Fadil e shkatruhe xhamatin, e shkatruhe popullin. Edhe, apo ta merë menja, vlerim që nuk i kem na të AKI-s edhe të policisë në xhamia të. Në 2000 vetë, po ta merë menja që s'është kërkush me i përcjellë. Nuk i dija, nuk i dija. I kemi, e kemi institucionin. Nuk mirë me të përcjellë. Ja mirë është vala, na kemi institucionin. O studenta, a janë ki. Dëzaj asha, e kemi institucionin e Bashkisë Islame, që e kemi trashiguë gjenerat pas gjenerate, babe, babgjysh, që këj popull e ka mojtë, që se manë shteti, një cent, Ministria e Financave nuk e ndonë për Bashkimin Islame, ose për gjami tona. A na ku për i derdhëm fondet tona, për i derdhëm që popullën që të vend tatime tona. Krejt ato do të thëtë ne i bëjmë këto. Që do të thëtë se jo... E vilat e gjipat, apo jo marën populli po. Po, vëllaj, me emën Zotit, kur ti mri edhe pak ushtet 0-0, më pse, a mos po do me më pati mu e me gomorë edhe me lëpë. Zotit, Zotit, misionarët zakë të kanë të kundër tënë. Misionarët e Zotit e kanë të kundër tënë. Ja, ja, nëse kanë lukë si të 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 Këshëre papën që farë vozitje ka? Urnë, po ta livdoj papën, unë e po foli për vendin tim, atë dhe unë tim, atë ku është meta shqiptarë. A duhet të time të prevu të mderimi nga pasunin tona? Ju pas e nështë të nëzërni për i temës. Pasunia është shteti që i monitoron këtë sende. është auditimi i brendshëm që hërën brenda e shef. Po në regullë, shteti me pasqenë marë dhe mirë, e bënë si kur shumë shtetet Evropës, e financën fenë, islamet, krishtere, tjetër, edhe kontrolën. A këtë zhejnë me ndërhyj Leo së dhe profë, më falë, veç një detalë rrëth parave të përmeni. Mua me janë ofruar 1 milion euro për me ndërtu gjami. Ju e personalisht? Personalisht, për zotin. 1 milion euro... Se kjo bashkësisë islame? Një bashkë vendasimi, babën e Katlin të në Turqi, vjen shpesh këtu e kam shok. Fletë shqip. Vjen një i sigurimeve shtetit, edhe më fëtojnë mua. Edhe unë i qyqes mesha, dhe të shumë, që po përpitojmë në i fabrikë, diska në i ulkera, diska se 800 milion pjaqenë në sërbisë. E prita mirë në altame, në musha pjotët, ka tre përsionë, e bona, tre peshi bona. Kur tha, po do në më bëti mu më kretorë, dhe përse ti më ndi mu më kretorë komune, pra me ndoje. Bëm, bëm, bëm.
Tha, 1.000.000 euro për një xhami. Thash, a bën ti me qekije qas forës për ne abru fabrikën e ylkierit në podujive dhe na punësën njeve edhe nuk i qojmë pas 8.000.000 atje. Për zotin, ngu likon veç të xhamia. 1.000.000 që nuk kuptoj ke nja 300.000 i vijet me ishtin gjepun ose 400.000, 500.000. Por nuk është më rëndësi sa i vjetë shumë, më rëndësi që ne amën timin mu marru xhamia, po jo ne amën të atyne. Pse lidhët kjo me temen? Po lidhët të parët, të kjerët, të gjipat. Po, të gjipat, shumë mirë, profa, e kuptare shumë mirë. Edhe këmë thirë një hoqë, një mullaj dres gjilanëse, nuk da e neve që ta, na kanë su me reagu, kanë thonë te përvonin e të reaguë. Ata na kanë cilëve, që i kini mrena e që po shohin gjithshka. Kushen, brata? Edhe këmë thirë, atutem. Kushen, brata? Por e ma morë, fjallin, mësë ma mërë tash. Ju veç ka me konkretizim. Ju konkretizim, vëlla, po ta konkretizoj shumë qartë. Po thëmë 1.000.000 euro, qka bohët, e marë hoqën, me thonë drejtën, hala nuk u një fsha mire, një fsha që është hoqë shumë këmëtarë. Thash, a ka mundësi unë e pibije 1.000.000 euro, me maru një salë për falje, e kejt tjetra mu shëndëru në shkullë. Tha, besë atë kohës, qashtu kemi a bo. Kur, ma nuk u lejmëru, në kure panë që jemë këmëtarë, mi kam pohë Shqiptonja, Skenderbeun, Pjetër Bogdanin, Nënën Terez, iku u shduk. Kush u shduk, a Turku u shduk a Hoxha? Një, Hoxha, heq, Hoxha është edhe sot, është shtje për një bërë. Kush u shduk, kush u shduk? U shduk investitori. Kjo investitori, donatori. Blim. Pro, prof, që aty e në gjipat. E përmendet e gjipat e të kjo pjesët që shpesh i akuzojnë Hoxhallar. Pro, nëse e dëgjojmë pro sonte, edhe Hoxhën Fadel, argumenti i tyre është se kejt që ka përbohat është kundër fes islame. Pro, edhe në fakt, kjo qasje është tash e sovjet. Thuhet islamofob, ose njerës që po luftojnë islamin, po s'kan lidhje me këto rrymat, si që fillojnë me shpigu Hoxha, pro salafizmit që ju referu t'ju, por që bëhet fjallë për thjesht dhe vetëm islamin. Jo fe tjera. Shiko, problemi është që qka është islami, më shpore. Një këpi problemeve të botës islame është se nuk e ka një qendër, nuk e ka një autoritet suprem të centralizum, i cili u tregon besimtarve ti 1.000.000.000 sa besimtar janë, se qka është islami i vërtit. Kuroni? Po, Kuroni është një bishejt? Po, problemi është se Kuroni e lezojnë njëmi mënyra. Në ju shë e lezojnë arabi. Edhe interpretojnë njëmi mënyra. Do të thëtë, problemi është se na nuk e kemi një interpretim, që që kemi të azamë, e kemi Vatikanin, Vatikanin, i cili ka monopol mi doktrinën, mi interpretimin. Fënë si një shtetë. Po, e vajtë të regonë, qka është përputhje me doktrinën e katolicizmit, kështërimit latin, qka së është? Islam nuk është kriju gjatë historisë një qendër e tilë. Kështu që kushtë quhet, se cili imam, pej Indonezisë atje, e deri të në Bosni ose në Kosovë, mundet me thonë që kjo që po thamon është islam. Kjo ka që, dhëtë, në krimin e rrymave të ndryshme, her radikale, her të mëdirume, her ato, edhe ka kriju këtë situatë. Dhëtë, vetë problemi është këtu. Se cili që quhet, mundet një imam, pa tjenë Pakistan, dhëtë, islami është kjo që thamon. Fadili, dhëtë, është islami kjo që thamon. A që dhështë. Pra, kemi një mishmash interpretimish. Po në këtë mishmash, jenë diferencu... Jenë diferencu... Jo, okej, shiko, bashkësia islame... Bashkësia islame e Kosovës... Shiko, bashkësia islame e Kosovës është... Ka të bëjmë me këtë qështë. Bashkësia islame e ka naturisht një interpretim të vetin. Që i referon një kushtetut të vetën, e po ashtu një njërës të si... Shkolla hanefite, shkolla që na e... Trojët shqiptare kanë prej Sultan Sulejmani. Sultan Sulejmani hanefizmin e ka bo shkollë juridiket për andurisës mëmë, dhe pas ta është për hapële për... Aja ka një princip interesant të mëmë, ko gja të më dërumë që feja dhëtë një përshtatë vendër, kulturave të. Problemi është që bashkësia islami e Kosovës 20 vitet e funit nuk ka bo kur gja me nalë do rryma të cilat nuk kanë lidhje me hanefizmin. A ta dëgjojmë Hoxhën për shtë? Po, kanë lidhje me ato që tash Hoxhët dhe tëtë me një kujdes gramatikor, tha thuj, selefizem, jo salafizem. Që përmenimin të e moshtë krejtësisht i përrencishmë.
Do të thotë, nuk ka bërë asgjë me i frenu këtu. Shiko, vahabizmi, ose vehabizmi, është interpretimi arab i islamit. Vahabizm, musliman e arab është një, nuk dalojnë. Për që ata e këpo, kur vinë të na imam që janë të infektum me vahabizm, aty në këtë ju fletë ti për komp, këtë ju fletë për shushni demokratike, këtë ju fletë ashtë dhe me ditë, dhe qëka është kombi. O, Zotë Nimana. A mund është me në ndimu, ju hoqë me në ndimu, për që tim. Shtu që problemi bashkësis, vetëm në këtë dome, vetëm në këtë dome, problemi bashkësis dome është mund është hoqës Nimana, jo, Zotë i Niman veç njerëzit. I gjithdeshëm veç Zotë është. Mëse mërë me rëvën e gjithdeshmet, ti ndash për politikë, ti ndash për ekonomi, ti ndash për psikologi, ti ndash për sociologi, ti ndash për mjekësi. Çdo të pa, që të shoftu ju atë, unë ne veç do të me ndronë kanalë, dhe se blerimi ndash edhe për sport të komentonë sonë të një lojë. Gabon shumë që e ndronë kanalë. Për fejë këtë puna kalë zanës. Kjo është në zanës. Blerimi për fejë është në zanës. Kjo profesor për të tërsen. Për fejë islamë, sincerisht për thëmë, duhet me i morë ato takvimat, ose me i morë ilmi halë. A mund është me komentu ato që tha, blerimi ju blerimi. Ti lezën që ato kunder islamit, edhe bëndë më shpifje kunder islamit, se nuk është e vërtit që në Kosovë interpretuat e keq interpretuat Korani. Në interpretime kemi, edhe përkëthimet i kemi të njëjta. Interpretimet i kemi si pas Koranove që i kemi në gjuhën Shqipe. Po shihet se ti nuk je pjestar, ti nuk je musliman që me i ditë të sene. Këta musliman që ta mërmenja që i kishmë funksionu na se cili i hunit e i konopit me komentu që është dana. 805 gjamia i kemi, blerim. 805 janë një vi. Unë e di që ka jo dhem juve. Jo mundëm kjo një të. Jo dhem kja juve. Sa qërdi kjo? Qërdi sa dush. Sa dush. Ajde të gjamia jo të cilit. Në gjamia nuk jem kjo qërdi. Vetëm e një... Sinqerisht, orla që nëse kina i ne pa mbes sile, e kje. Vistë që të interpretimin e hozën qërë. Salafizmi dhe vahabizmi. Nëse të punësh ato jë blimë, ato që farë të blimë. Po, vistë të dëgjëm që ka qëllim të parët, edhe përmen literatur, edhe anglisht, në aspektin pozitiv, e selefu salih, të parët tonë të devatëshëm. Kush janë ata? Gjenerata e profetit Muhammed a.s. Gjenerata e pasuzve, tabiinve, edhe gjenerata e pasuzve, pasuzve pejgamberit, tri gjenerata. Ja shpjegimit parimur, thelpsor, fundamental, po të rryma po flasim, të rryma që po identifikan si islam radikal, për jo shpjegimin e fjones. Do të pojë sinqet, 805 imama, kënë një nuk po mërët në të qitë që është salafist vahabist, që po thëtë. Këtë jenë nën, nën institucionin autoritativ kredibil bashkës islamë. Si jenë... E ta që shumë ta mërmenja, që të mërë, shtë i dhjojnë për produktin, produktet shumirë, që të njëte, që të harmonie ka nëjë, që ta, hoxalarën, kryme institucionin bashkës islamë. Se gjithmon unitetin, harmonin, edhe bashkëpunimin një venë e ruin shumica. Dhe mos t'i mënd, ka dorë zoti me qenë shumic këtë venë, edhe e ka nërujt ato. Edhe ta shumën e dishin nuk ju pelqen. Nuk i veqen të disa vëshemull, se halë në sy e kanë në gjdo sen që lidhët për islam në muslimant. Në gjdo përtal, në gjdo debat e shëf, se cili që vjen, kumbe dita i vjen, kujt dihën e brev lopi i kujt vjen, kishe po të foli për islam. Po shkote mi e ku ti foli ati në operacin, thu po të bëj zemër, se dirë më në jashtë më rëzotli. Pse islamin lenjav, njerëzë që në shkolluë, si kur blerimi i shemull është sociolog. Edhe për sociologjin, qëka është? Filozof. Filozof, edhe sociologi. Në domenë e tijë. Edhe unë e shemull kom lezu libra për sociologi në religionëve. Mirë po, ky është... A ke lezu filozofi të religionëve? Po, kom lezu. Edhe, dëgjëm lërim, unë nuk e ndi vetën, nuk e ndi vetën rahat me folë para teje, edhe pse ti nuk i gjithdishmi, për filozofin për shemull ose për sociologi. E ti shemull, gjonat elementarë, po lezu, këna posë edhe në medrese, që këmi fëtivi ndëruar e ka ligjeru si lanë filozofin, po mësë po mara, kemi lezu edhe na, mirë po në specializimin e kemi ku? Në rafshin fetarë. Edhe aty duhet me lënë neve topin, sikur që shpjalon këmtarës topin. Pse s'po him na këtë? Valla edhe nuk kam çes. Jo, ti spajtosh edhe me Zotin. Jo, ti spajtosh edhe me Zotin. Jo, po duhet prapë. Jo, kjo s'po. Pa rregulla. Dëgjoj, pa rregulla. Dëgjoj. Nuk mund të më hin në fushë, e pa këmtarën ku lut. Pse s'hinum në fushë, janë lehtë që luin lojën. Edhe këtu të shpjegimi. Nuk i bëhet deri. Jo, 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 po hyn në fushë. Jo, po hyn në fushë. Jo, po hyn në fushë. Jo, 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 jo,
Pse? Po që kjo është shaj, që kjo gabim. Që kjo gabim. Që kjo gabim. Që kjo gabim. A që po përgjigje çdo pyetje, ajo shaja e kequr dhe. Po dëgjoj po ku do. O, bani bre sabër pak, bani dërem bre pak. Shumë pa dëru. Po na merr kur, po na merr kur me gjëra të paraqitura. Ti do të thotë që to dhe po na lodh, do na thonë ona. Do në një natë të gjatë tash ti pak. Ta do pak dash edhe ty se xhamin histori. Jo, faleminderit. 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 Se vazhdo Allah përgjigjesh çdo pyetje, se është aty një citat, një pjesë. Allahu i madhruar thotë fas'alu edhe ehle dhikri in kuntum la ta'lamun. Pyetini ata që din për gjërat që si din. Për shembull, për financa, mos e pyet Hoxhën Fadilin, se na kemi mësuar, domethënë lëndë fetare, do të më pyet ekonomistin. Për mjekësi du të me pytë mjekun, për filozofi, për të blerimin e se të pelqen. Për atjetën e pytë atjetin, që tu përgjigje blerim, se jo me thonë Hoxha, ja, unë e po ta komentoj ty shembull zemën ose ato. Do me thonë se cilin specializimin e vetë. Kërë që shtetë e feja, interesant, këjtë bon specialista. Shahadetin, shembull nuk e din, se të ne e du islamin tradicional, e bashkë të tradicional për dujmë na. Cilë është islami tradicional, a i cili vjen nga Kurani i famshëm dhe nga suneti i profetit Muhammed A.S. Ne shumë, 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 E Numan ibn Thabit, i njohur me popullin e Ebu Hanife. A përshet që nuk e dëgju mirë, a përshet që nuk e dëgju mirë. Thash, Sultan Sulejmani e ka bo doktrinë për andërisë Osmane. Po që thash që e ka thëmë e gjithë. Gjdo ven e ka me dhebi në vetë. Problemi është tu. Shko. A mo nuk ka me dhebi, bilerim, me dhebi Hanefi pa namaz. E me dhebi Hanefi pa mesin. E me dhebi Hanefi pa gjerim. E mora si një shamë. Se po abuzani me me dhebi Hanefi, si kur me dhebi Hanefi me qeni pa fe. Problemi është, për shamë, film mas luftës. Në një fshat të Drenicës, i cili ka pas, një fshat i vogël ka pas mbi 150 të vrarë. Ka pasur një hoxhë i Elbasanit. Elbasanit, i cili ka pas fillu që të fushatën. Fushatën. Qërë fushatën? Fushatë që su të vahabizmi dhe salafizmi, dhe më hangë, i marke fmit, i marke, dhe të të... Sakrej. Po, ato, edhe u marke... Ajë tonë ku në shilë këtë kështë. Vetëm, sa të pavarësohet Kosova, se na nuk jena me lënë këtë tukë, pa e botë tukë të islamit, të shëriatit, të këtë këtë të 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 Gjatë konflikteve të fundit lindjen e mesme i ka qutë ikon 1.000 njerëz. Edhe nuk i ka qutë gjithkon, i ka qutë njësis. Qata... Për kur banorin ma shumë se cili vend po, i rajon. Qata njerëz nuk kanë pikë për qilit me shku në Siri, po janë frimzu këtë vend. Janë frimzu nga imam të caktum, të cilët i kanë zit, i kanë ushqy, edhe i kanë brumos me atë ideologi për shku. Do të tëtë atë nuk ka pikë ka qilit. Do të ofër 1.000 vetë. Qindra për tyne në vrohë. Qindra familjen shkatru, dhe të të. Janë imam të caktum, jo të gjithë, korë nuk e thamë si të gjithë. Ka pëllot imam Kosovë që për një me janë patriot, janë adhëtarë, edhe janë njerëzit moderum, edhe për një me, promovojnë vetëm pak. Po, të, ata në kanë pas njerëz, kanë që, shiko, djemë tri, të cilë, s'kan pas lidhë asë me fe, asë me kurgjon, i kanë mobilizu, edhe i kanë qukë. Cindra vetë, cindra vetë, janë qukë. Kanë shkuar Kosova, shiko, Kosova e shkret, me 2 milion banorë, ka arrit dhe më hanë me mëri deri në nivellet matë nalët atë komandimit i sisit. Që ata njerëz gjenë qupë i qëturit, s'ka nërë për i qilit, që ata njerëz gjenë frëmzu për i manëve të caktum të indoktrinu me vahabizëm, me salafizëm, edhe me interpretime të cilat sot, të sot mund është me i dëgjun veç në Bagdad, veç i dëgjon në Siri, i dëgjon në Kabul, i dëgjon në Kandahar, po jo në asë një vend, ma dhja së Turqi si dëgjon, se Turqia është... Qëtu menime të këtyne, ose të njerëzve që për një me nuk i kanë studimet ose nuk i kanë informacionet e sa të ndukthinë e përgjithme islame, jënë që dishme dhe mënohen në rastet e izolumi mi bo parime. Unë e po du di shka me i thonë njerëzve që t'i veni, shpër t'i veni. Këta njerëz, ose kjo mendësi që përpjekit me bo këtë ndarje, me disë identitetit komtar, me parasit islamin si rëzik, kjo normal nuk i një tranu me dohen me thonë një këndër islamit, po mënohen për mes disa elementeve mira islamit.
du me bo vesti kronologjit shkurt. E kronologjia e më shkurt është kjo. Aja ekziston vetëm në kukën tonë. Shqiptar e Stiveni duhet me ditë. Qëto që kam me di Froshri. Na e kemi shejtnu bashkimin kombëtar prej njerëzve të feve që janë këtë ven. Shqiptarët e këtij veni janë mirë me ditë që në vitin 1878, njerëzit që kanë ndërtu konceptin e parë të platformës nacionale e kanë ndërtu në xhamit prim prej një hoxhe i cili është vra në Ulqin pas foljes namazit të Atiz dhe Taravive. Haxhi i merr Prizrenin. Unë po foli për identitetin tonë, unë po foli për shqiptarët tonë. E ka vroni hoxhi dërkun prej Sultan Hoxh. Sultan Abdul Hamidi. Hoxh i merr Prizrenin. E ka bo, jëmë të folë për shqiptarët. Po se shqiptarët e ka vroni hoxhi dërkun prej Sultan. Në 1878, muslimët ju në ledhë, në Gjamin, Bajrakli, në Prizren, dhe të prim prej hoxhë mërë Prizrenit, që është ka mëftia i Rumelis në atë kohë, i është farë të hoxhë, edhe ka ndërtu platformën e parë komptarit përfshim 4 vilajetet. Jo, ma të shashë, se më së dhe më kohëmit, po ka qenë Lidhja Prizrenit, thotë është mitë, se s'ka qenë nismë për pavarësi të shqiptarëve. E dhima që që përmenë. Interpretimin e ka interesant. Thotë është mitë ajo që nëse thëjmë që Lidhja Shqiptarë e Prizrenit është bëhë si një lëvizje për pavarësi. Ku do që ka një element fetar mononi gjatë historisë me relativizu dhe mësë me botë rëndësishme? Historikisht Lidhja Shqiptarë e Prizrenit është koncepti më rëndësishëm nacionali juni. E pora, e dyta, në vitin 1899, është libri Shqipëria shka qenë shështës dhe të bëhe. E Sami Froshit, koncepti bazë identitetit tonë edhe platformës tonë komptare. Aje ka të shetë, të shetë, për neve është Perëndia, e Drejta, Kumbi, Gjuha, Shqiptaria. Nuk ka pas levizjet mirë fillt komptare në venin tonë që i ka shpo të luftas një feje. Në vitin, haqë e merë Prizrenin, e ke pas haqë e lidhin e pejes, vitin 1899 prapë, si lidhje, si besa, besa, mulla, haqë zekesh, hoqështë tonë, haqë e bi dibren, po fëllin për flamurin, haqë e bi dibre e ka dhonë fetfonë për përdërimin e flamurit vitin 1912, dhe është tonë kretari ku vendit, nuk e ka pyt kërkush, është dokumentume, dhe është argumentume, aja ka dhonë fetfonë, po e ka pyt kërkush, Fadil, a me dhona më shmëro, se ka kam bet histori, po se ka pyt, edhe fetfoja është edishme, edhe jo publikume, në vitin 1912, Haxhevebi Dibra, hoqë, i shkollume, edukume, tri kontinente, ka dhonë fetfonë për përdërimin e flamurit. Po se ka pyet kërkush, me levizje tona, ka se e mulla Edres Gjelani, që ju ka vëzua që ka kalzu qysh mahat feja, e qysh mahat kumbi, e keni mulla juristin e avokatin hoqë Kadir Prishtinën, prap hoqë që është ka një lidhën me identitetin komptarë dhe fetarë. Dhe e kemi edhe vitin 1999 edhe 1998, ku ke pas herojt tonë që kam vdekë, pa bo dalime me të identiteteve. Ideja dorës e identiteteve është ide vetëm në prishë, edhe në prishë, edhe me pos këtë synimin edhe qëllimin për me fut hutin këtë vendin tonë. Bile për këtë përgjigje e vjap kësha mirë të përshkrimi tolerancës fetare, Mark Krasnici, akademik Mark Krasnici, ku folë për këto teorit e juve, e nëzit edhe thot që këto mendimet, që pusin, edhe për pjesim i fut e kujtë që bratë, bravo, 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 kjo para gjukem, edhe nëzit islamofobi, edhe i antimuslimos, edhe mënosh me para gjuku, jo me para gjuku, e dinë ati që s'janë burat mirë. Hoqë. E dinë, po s'më të në planë. Këtë venë burat mirë edhe domi kanë shkaktu vesh ateistat. Ajde, jo, po dëgjoj, ajde. Ajde sa po bëmë një dje krenorë, vetë ta dëgjoj për zinë. Ajde sa po bëmë një dje krenorë, vetë ta dëgjoj për zinë. Ajde sa po bëmë një dje krenorë, vetë ta dëgjoj për zinë. Ajde sa po bëmë një dje krenorë, ajde sa po dje na krenorë, që qasë, si makno që veshit detyrova me folë për qështjen komptore. E, besën një punë që ju këmë thonë shumë vetë një. Po s'ta ke detyru. Jo, që të punë, cili është synimi, sa njerëz janë, që kjo është synonim me rezultu, që kjo është synonim me folë për qështë komptuar, që kur në gjithë një nuk dhe, a dhe më bo shëqat, nuk është i më njërës, mërë në jemi të shku për to, mërë në jemi të folë për to, po që kjo në folë dhe në gjithë, a mund është mjë përgjith për gjithë, kjo pun është ndërtu në gjithë, edhe ju kush dhe që më në me folë, a dhe në më bo parti politike, nuk kisha në orë kur me dëshirë, nuk i kisha hiftin e punën, se jam edhe pak mujtë 60 vjeqë. Unë e kam momentin mu kapë me libra, mu mundua me vetë realizu dhe vetëm për një jetë tonë që a kam bo.
mu ka dash mi kap mi gju gëtën, e pëtëfin, e treqin, e tjetën e psikologjin sociale, për me ardhë këtu, mu angazhu me dhonë kontributin të emë si shtetarë. Mu ka dohë këti e për egoizëm, mu dhonë veç librave, për e shëpë vendit të emë rëzik. Qëllimi jonë, shiko, unë ju këmë thonë shumë vetë, o, bajeni men shumë shpejt të gjëllarët kanë me filluë legjerata patriotike për mu munuë me lujtë lojtë në djomet. Edhe tjetra, Gjabia, lutëm. Në kanë lodhë Palestina, prej që kanë fillu levizja edhe i kanë posë, se qëfar zgjerimi po mërë në lapë, qëfar kurëse, e kanë lodhë Palestina, edhe zonën ja kanë lodhë gjamiave. Në lapë po mërë zgjerim kjo levizja juhe? Në lapë po mërë zgjerim, a? Në krejtë hapsira që të zrezi. Bash, lapë s'ka mundë si hezbile. Gjera. Lapët janë tradicionalisht. Kemi po. Babë, babë gjësh, është tërgjësh, muslimat. Qa kemi me po? Tradicionale, që ato për lipin tradicionale, pra da u që u lapin kom kundër. Islami tradicional, është me shadet, me namaz, me zekat, me algjere, me haq. Islami tradicional. Shumë shpejt, kemi një ubim për një të vërtetët lapin. Absolutisht. Se lapin e marin që më të vërtetët, shumë të zërrashtje, po lapin ka pri procesu e kontorove. Po, absolutisht, kjo nuk le në gjurë në aktivitetin tonë, apo të mos të mos të bërë. Qa këna me po, shë përne për e zitë. Vesh kjesht në njërë. Mëse përkë qatë mikrofonë se jetu... Vesh kjesht në njërë, në të si relaxë. Jo, la po keshin kajt me juve, jeni bukur me kesh. Jo, la po keshin kajt me juve. Kotër është gafiteri, kotër është në për shpia, kotër është në për ndaja, në për ahen, që kajt po kesh. Fadil, unë kam marrë me knosh Zotin, jam me knosh Fadil, me knosh Facebook-un. Fadil, plot të lidhim që çeshim. Saimin. Valla na kem respekt prof. Ku po shkojmë? Ta bojmë raf. Ta bojmë ku po hina? Ta bojmë raf. Çe ju jeni dëshmitar? Unë e sinqert. Na shkon dosën. Na shkon mbledhet prindë kur shkojna, mbledhet prindë interesant. Unë isha kesh aty në Lirisha, më kur kisha djalin. Ai ku do stori profesor, e këtu, pse marrë vllonë, aty as nuk kisha me uniform. Kemi respekt, mos mund ne me hiq. Ata kanë respekt. Edhe analistat i respektojnë. Po. Edhe ata kanë respekt, por derisa arrin në grumbullun njerëz. Zoti Tahiraj. Këto janë serioz. Zoti Tahiraj, apo më dëgjon? Po, po të ndëgjoj, po po më duket se më keni lënë ana shkret. Fatkeqësisht, po, po. Kom pas jemi të pas këtu, po ku jemi me Skype pas mungon që ky interaktiviteti. Bajaziti i tha, hoxhës keni me po. Çka kena me po? Pra, çka kemi po për kësaj nismë, kësaj levizje që po i thuni ko paskohë. Ma e vish pak hapsirë sepse u trajtuan shumë gjëra dhe unë nuk isha pjesë atij debati. Po, po dëgjoj. E para po përpiqet na trajtojnë si marksist, si komunist, që nuk e vërtetë se ai shtet komunist na dënoi, na burgosi dhe kapën pushkën dhe luftë. Pikrisht kur asteni hoz dhe asteni shqiptar nuk u dënuesi musliman në shtetin komunist jugoslav përkundrazi. Shteti komunist i Jugoslavisë me vetë bashkëstame dhe ishin të përvidishme. Si musliman, përdo. Si musliman, përdo. Qysha, po që Allah ke pasë në për burgje. Jetë dukë si shqiptar, e para, qka me menë si, e dyta, a nuk është nëzitje u rejtës fetare, kur thuët që ma mirë me dikë, vajza se sa me ta marë një katolik, a nuk është nëzitje u rejtës komtare, kur në fyrë të amori komtare, dhe pse se reaguën këta imam, në për gjamit e ty në dhe publikisht të distancu nda ta... Ku për dhe ti që s'keme reaguë? Po ti s'ke qenë gjamit, po se po flet? Ju që sinin gjamia, po se një lështë të gjamina, më se përmeni një gjbile. Kur në fyën, ku ishin ta, ku ishin ta se së reaguën, kur në shkun, bini mi vetë, aso në shkun, në sëri, ku ishin ta? Sa gjallat, burgosën, sa gjallat, rohën, sa pëtë gosën, sa... Nuk ka ishtë të tradicional që të dojnë me shkatru që do gjasht që është shqiptare. Së është e vërtet, absolutisht është e vërtet. Shqiptare e vërtet. Prej ditës e shqiptare të më heqë. Asë gjumë së kompit me me, sa ka më në njësë që më lajmërohen, më ju bashkanëzikë sa i nisme. Sepse është komplet... Mështë në një autobus në shala bëni, edhe shkanë. Sa shqetsu mi në një herë për gjithmonë... Ka një mësyë që me shkëmë në kita. Po thom, një herë për gjithmonë kemi më shkëput nga këto rrima dhe besoj si këta kanë me metë të vetëmume me këto rrima antikomtare dhe antishqiptare. Këta nëse dojnë, po shkua në fundit që shkëputëm nga këto rrima, distancojmë nga këto rrima. Ne kemi vazhdu rrugën tonë,
pambarësisht për presionet tyne, sepse e shqeqove të mreagimet e tyne sa janë, sepse i kemi prek mund në palcën e tyne, aty ku nuk duhet, ku këta nuk dojnë, aty i kemi prek ne. Dhe për këta ka janë të reagimet e tyne. Ne kemi me vazhduhe qetë pa e akuzu askon, pa e fyu askon, pa nëzit kur fa urreqi, pa me vullnet demokratik, se të gjithin ka në bashkohen dhe me emet Zotit kemi medal, se ja, shqiptar, feja shqiptarit, pa me qenë vetëm shqiptaria. E Allah, feja shqiptarit, shqiptaria, zatë. Jo, ta bën repliken, hoxha, me Zotin Tahire, për të që ta. Mulla Zek Bërdyna, ku ka qeni Burgosën? Edhe ma dërgon një thonjë të Mulla Zek Bërdynës. Ata lexojnë një thonjë ti. Për patriotizëm edhe për identitetin e vet. Për fe nuk i kanë shtin Burgi. Po kur është nevoja blerim për fe, Burgosën për fe. Kur është nevoja për këmbë, Burgosën për këmbë. Kam pas problem Jugosllav me fen islam. Ja tani replik me ato se tha. Pra se disa herë i reagut zyrtarisht. Absolutisht. Se me disa mund e mu pajtu diçka. Me këta absolutisht pajtu me. Ky qen ka i frustrum diçka. Ky qen ka shumë i shqetsu, nuk e di. Pa ti falë qeta, vëlla, mu së në ruazo, ka dale, kena me bok të kënë, bane qka duesh, kur falë problemi sa, na këtu jemi, edhe popli zedh. Ju nuk keni faktor që me thonë po dalni po matni me neve shembull. Absolutisht kem shqetësim. Çka po jush shqetësim? Po vallahi s'ka kur fash shqetësimi veç. Ne jeni në të shpreh vendimin bindjen e vetë se ti je misionar i Zotit. Nuk është e vërtetë që s'jam Burgos. Po nuk është e vërtetë që s'jam Burgos o Zotit, që s'jam rrah o Zotit, që s'ka vdekur o Zotit. Po vallahi pastor si misionar i Zotit. Po pastor ju s'jam. Mos më pas jam pastor si shaur këtu hiç. Po prandaj jeni në fet, po ju kanë ja dy elemente po e zon. Ne jemi këtu për një fe antinjerëzore. Jemi mbledhë këtu për mi luftu a tha. Kjo iniciativ me këshyrën e sendë do të më trajtu apo ndikon edhe so po ndikon në prishën e ekuilibrave edhe në nxitjen e vllavrasjes. E keni posa në deklaratë publike në për media që ka shakullu të një njeri që thëtë orë koha mi nxjerë shpatat kunder aty një me luftu. Qëtu e në elemente që nxitjen... Kjo edhe është mirë me deponu në polici. Këtu e në elemente që nxitjen dhunë. Për këtu njerëzit duhet me dhonë përgjegjësi se është një nën në kod penal që përcakton edhe vepre edhe nxitjen si veprë penale. Prandaj njerëzit të cilët bojnë thirrje dhe e trajtojnë identitet të kombit vetë si fe antinjerëzore, natyrisht që mund të nxiti kusht tjetër edhe me shkaktu. A do të përmendë edhe zotë Tahireni thoni tha. Pro, nëse çika ta merr djalin katolik, më mirë me dek çika, e citoj mik hoj. Këtu, pro, që thash antinjerëzore dhe antikomtare. Mos bëni tash ti krahasim kush po gabon më fort. Ideja është shumë e kthjellë. Tash e keni lëvizje. Një lëvizje e cila pequn fen e vendit vet antinjerëzore dhe si rezultat e asaj deni qytetar edhe thot u ardh koha mi kop shpotat kundër tyne. Ai në ty lidh gjona. Dhe çitë që kjo çan duhet, kjo paraqet një tentativë për me i prish edhe ekuilibrat, edhe me bën nxitje sipas 1949 të kodit penal. Po absolutisht, kjo është e çartë. Do të thonë mund të shihet të çartë. Do të thonë se dikush duhet me pas përgjegjësi për këtë deklaratë publike që i ka bërë. Po, hajde po ajë po dëgjojmë zonë Tahire. Dëgjoj. Deklarata e përgjithshme është publike. E keni pa, është e përgjithshme në emër të grupit. Deklaratat e individëve neve absolut nuk i marrim përgjegjësinë për tyne, si individ. Po jo për individ. Deklarata e përgjithshme është publike, botuar në të gjitha gazetat, me leksione, është lexuar në të gjitha televizionet dhe lexon e mirë. Ta le ta shiqojnë urrëtin fetare që kanë mbjell mbrenda për mbrenda, ato ta luftojnë aty. Shiqojnë vetëm protestën që ishte në Prishtinë për Hamas, për palestinezëve që ishte. A nuk është nxitje urrëtis fetare ajo aty? Cila, për cilin e ke fjallin? Lutë në dhe ja. Protesta në Prishtinë, midis Prishtinë, Allahu Akbar, do thot, a nuk ka veç e muslimon kanë Kosova? Për cilin protesti, për cilin protesti ka e fjallin? Njërës që kanë qenë në luft në Siri, njërës që kanë qenë në luft në Siri, do thot, dhe e drejtojnë atë protesta. Nuk kanë zitje urejtës fetarët jo, se nuk protestuan kur bani Hamasi sënë në Izrael. Ju e qëtë islamin fe antinjerëzore. E qëtë islamin ju fe antinjerëzore. Që grupi juve me gjas është një grup e anti-islamistave të përbetum, që e ka nëzirë që të farme dote për me provoku emocionalitetin e publit dhe qytetarve. A kanë drejt njerëzit me qenë anti-islam? A kanë drejt njerëzit me qenë antisemit? A kanë drejt me qenë njerëzit antisemit?
Jo, antisemitizmi është anë tjetër. Edhe islamofobia dhe antiislamizmi është anë njëjtë. Jo, ata kanë drejt njerëzit me menu, shefire islam është e gabuar. Jo, jeni të legjitimu islamofobin. Jo, jo. Jo, jeni të legjitimu anti-islamizmi. Edhe kjo grupi kam bledhë dhe njerëz që provojnë me tentu, me sforcu anti-islamizmin dhe islamofobin. A kanë drejt njerëzit me qenë antisemit? A kanë drejt njerëzit me qenë antisemit? A kanë drejt njerëzit me mendu shefeja islami, po shefeja cilë është e gabuar? A kanë drejt me mendu? Mendimi o tjetër, anti-islamizmi o tjetër. Jo, jo, ju thatë, a kanë njerëzit drejt me qenë anti-islam? Jo, jo. Se të qenët anti-islam, është qenët anti-komtar. Nacionalizmi, kur s'ka rrit në botën arabe me ushtri, s'ka rrit. More, ne jem të folë për shqiptarë, ne jem të folë për lidhe shqiptarë për zrejnet, e për shpallën e pavarësisë, e për zhjimur bakeru, e komtarë tonë të thunë arabi. Që po thuj islamist, të po i prekë shumë tema dhe po ikë. Po shëmje dhe... Se ka mund shqie, ka mund shqie... Me një apu vitë ju zërë, e vizë da të gjemë. Cilin kaptin? Në surën, kaptinën e l-Hujurat, të dhoma, thët, u e gjallna kum shuben u e kabajle li të arëfu. Allah, thët, ju kemi bo popuj edhe fise që të njihën e ndërmjet vetit. Edhe këtu si dalën shamë arabin, po i njef, po kombi që ta shekisht të... Kombi. Kure ki kombi? Mëse ke posë kocë këndërbejo? Kombi. Që ta shekisht kombi? Kombi se egziston në Kuran, asë si termë. Egziston populli? Popujt. Populli është sanë tjetër. Po. Oke, Ndëgjoha kom, Agim Bërdynën, i familjës e Zek Bërdynën më shkruun. Mulla Zek Bërdyna nuk kërën burg për feje, po për atë dhe. Po, sa? Mulla Zek Bërdyna në pazojnë rikë, ka e tu për atë dhe. Nuk për atë që pjeho gjallat që sënë atë dhëtartë. Shumë bukërë, dhe mantove vetë. Se bia s'ka burgosë për vetë. Dhe mantove vetë. Ta ka përkohë, me thonë, apë shumë që kohë gjallat. Libre në fejnë të porëve, ta ka dhe Përmendi Mulla Zek Bërdynën, ma dërgoj një mikë jemi, një thonë një ti, pra jep, e ka një citat, që më pëlqeu, e jap dinin, por nuk e jap drinin. Edhe thot, nuk ka fe pa vatan. Ajo që provoj Zotit Tahir, nuk e dinë se u dëgju, tha nuk është burgos si hoxhallar, pra ka pas hoxh jenë burgos gjatë komunizmit, por nuk jenë burgos për shkak të fes, por jenë burgos normalisht, për shkak se kanë qenë shqiptar, pra... duke e bo një dalim mes fesë. Po që kjo, që kjo, Leo, që kjo që e ti këtë integrumë me dhe harmonizume. Vecë kogja, Mulla Zek Bërdyna po dhëtë e jap dinin, për nuk e jap drinin. Dinin e islami, po dhëtë po drinin. Zek Bërdyna edhe patriotat e tjerë, asë të kanë dhënë dinin, asë të kanë dhënë drinin. Jo për ka posë për që e kanë dhënë drinin, për dinin, e kanë dhënë drinin. Ajde, Zotë Tahir, ajo që të përdëgjojmë Saimin. Saim, po. Dhe gjo, deri sa këto pëthojnë që ne jemi islamofob, atër kemi të drejtë dhe ne me prajgjiku se dhe këta jenë shqiptarofob. Deri sa, ne e fynë Kamurin, ne e fynë Skënderben, ne e fynë Nën Terezen, ne e fynë krejt blerat komtarë. Dhe të thotë, prebojmë një baraspesh atër. Jo, s'mon ishme bo baraspesh, kjo është gënjë, është shpifje, rënd, të bre modhe. Jo e një islamofob, nëzit një anti-islamizm në Kosovë dhe deklaratat e juve përbojnë nëzitje bunjes të rëllarosi Kosovë. Në imi të thonë shumë qarë, shqiptarë në këtë venë kanë qenë besimtarë, shqiptarë këtë venë kanë qenë muslimanë, shqiptarë këtë venë kanë qenë krishtenë. Domi matematë që ja ka po shqiptarëve, ju në konat e istat edhe komunistat, sikur se jo. Ata levi ta përmjurë,
Asnjëherë nuk kanë mujt me futë, se kanë provu se tentativa është me futë për çorje mitisfeve. E përmend shumë mirë Hafez Musa Dërguti, thotëm shtenë këta ateistat e komunistat po provojnë me mshti, me fol kundër priftit e me fjalë mia, me vrap pritje me thonë bombatore për shkak të Hoxhës. Këtu tendenca, këtu fjalë, këtu përpjekje për me futë për çorje mitisfeve në Kosovë, as nuk kanë sodit, po janë të papesha. Pandikum, edhe pse për agun, për një me është pyetje shumë legjitime. A meritonim ja për kështu këtë vëmendje juve? Një grupi totalisht përgjithsisht po nuk e njohin kontributin e asionit për juve. Po pse është me rëndësi më për ne? Është me rëndësi, është me rëndësi. Është me rëndësi me për ne. Ka shumë goljotok. Goljotok për Kosovë. E dini, e dini, çka e bëni, e dini, çka e bëni. Me gjakje me tortura. Poza parimore, parimi është i shoqë. Kur flet për kontributin, kujdes çfarë. Përpjekja jonë edhe synimi jonë është për me rujtë. Për azitin që kemi sot të shtruqë. Edhe identitetin, për me rujtë edhe besimin, edhe kulturën, me këtu fraza, me këtë islamofobi, e me këtë anti-islamizm që e keni, ju nuk moni kërgjë me bërë. Ju thot, anti-islamizm nuk ka kërgjë. Se s'po drejt me bërë antisemitizm. Se cilin njëri bot. Se cilin njëri bot ka drejt me shprejmendimin e vetë. Me shprejmendimin tjetër është, por me bos një organizim. Me pas një organizim, me... i cilin nëzit, kundër një grupi tjetër nuk ha drejt. Shështë nëzitje. Shështë nëzitje, nëse të thua feja të njëzore, nëse të pengon gjamia, nëse të pengon hoxha, nëse të pengon islamin, dhe përpjekesh me ndo kombi komplet për identiteti të që është tërtu, ka drejt njëri me menu shifeja jotë është e gabume edhe rame. Po, e muqu me thonë, tashti kjo është të njëzore edhe onë e cilë vëjty, edhe tjetëri filozof, elementi kryesor që e ki, me kësy pretezës në tezë, përmenimit me nëmë, për me mujtë me dollë, ashtu që shimë. A jeni islamofobista dhe ashtu islamista, edhe mund jetë shumë keshë që Kosova nuk përnon, edhe të shtetit nuk përnon, që për qëto mendime të juve, islamofobe, me i sankcionur, a Biden, presidenti Amerikan, fa njëjtë që antisemitizmi si islamofobia në dënu, ju të njësë është njëjtë. Kjo është fraza bushe. Të frozë bushë. Unë e kuptoj një sent. Unë e kuptoj që do të thotë Fadili ose ai tjetri ka të drejtën e botës që me promovu fenë vet edhe me konsideru që feja vet është e vërtetë. Është mirë. Po e vërtetë. S'mundesh më amohu kuj për çfarë? Sigurisht. Leri ka besimtar. Edhe drejta e lirisë fjalës. Siç ashtu ka drejtë tjetri me pas mendim ndryshe prej tij. Këto e bojnë krejt klerikët fetarë dhe të fejnë dhe tjerë. Edhe na kemë obligim për me mbrojt identitetin e këtive, një kontorë fetarë. Problemi asë se keni rujt ju kore identitetin e këtë. Ne kemi se me lu, ne kemi ndërtu. Na mdojnë lerat për bashta me njës të 1878, me 1922, për mu përdoj flamuri e shqipunja dy krenore. Po, jo, na jemi me ata po ju e shani flamuri kontarë se bërë vishtujt. Jo, ja. Këtu s'po bugjani me shani. A jetu e kuptu. Hoxha ka thonë me përdoj flamuri. Hoxha ka thonë me rujt 4 vilajetet. Hoxha ka thonë me rujt tolerancën këtë vend. Hoxha ka thonë në varimin e gjesh vishtës. Ka thonë burë që ka vdek këtë mirëzimit duhet me aku për të qa fazani kroje. A di që ka thonë bugjani pra. Jo, ashtë keni fetë për fatë është punë e mirë. Po vitë e fimin e erë,
janë dalë edhe kanë kërku mi denu me vdekje krejt ata që i kanë nështu alfabetin latin shtipet. 1800, 1800, Hoxha Santasini e ka bu alfabetin e parë. Dishe kanë bu Hoxha Santasini, e ka bu alfabetin e parë. A i s'ka qenë bosh, a i s'ka qenë bosh, a i ka qenë fizikant, a i s'ka qenë sor. A i ka qenë alfabetin e rapo, i universitetit Stambullet. Se ju nuk e planoni asë një burë të matë klubit tonë që ka qenë pjesë e civilizimit islam. Burë atë mdhëjt klubit tonë, burë atë mdhëjt klubit tonë, 1878 gjami, a kanë qenë gjami 1878. Vullaj Drezilani, për janë përsëre, se fillim se në fakt, a i kanë thonë, vatoni nuk lirohet, asë, jojo, për e përmbyllin se potini, rëzëllar, fërës po, më të një me dije ku ja ka shumë dhe një vaj njëzi, vullaj Drezilani, po thëmë, e kumbi, vatoni nuk lirohet, asë me parti, e asë me tarofe, e asë me të pafi, e asë me shqiptar, o të asë me shkit vitë shqiptar, sajmë, sajmë, e përmbyllin, sajmë, sajmë, ju ka kalzu, e kina, se sajmë, kina dhe gjumë spokti, për dhe gjej, fjallën për mbyllëse. Lutëm vishë për vazhdoj pak. Hoxha ka thonë flamuri është lesë. Hoxha ka thonë pije me mirë e muslimonit dërë gjaku ka urit. Hoxha ka thonë nënë Tereza është kurë. Hoxha ka thonë Skëndëbel është tratajë si ka luftu muslimanit. Hoxha ka thonë që shiftelia është e haram. Hoxha ka thonë tjera tjera. Prandaj, po thonë mos u frigonin nga levizja janë se është shumë e qetë, është shumë e butë, është shumë tolerante. Po bërë tolerante, kena minëzir shtiza. E ka shqiptarisme, që jo keni shqiptarja po bidë. Mos u frigoni. Okej, falendrej saj, mirë pofshim. Mirë pofshim. Hoxha. Hoxha, tha Hoxha ka thonë, Hoxha ka thonë. Edhe Hoxha ka thonë, thuj, ati saj më shqipat e emrin. Zëndri Saim Tahire. Po, është mërgjimtar nga Zvicra pjesë televizijës për bratizën e fesë. Në ato të mirat që i kam bledhë atje, le të vazhdo njetën, islamin nuk ndalet. Na do të punojmë për këtë popullë dhe këtë vend, i pëlqej kujtë si pëlqej. Na jemi realitet, nuk jemi na prej mas luftës, absolutisht. Djegja gjamive, vrasja hëgjallarve, burgosja e tyne, rahja e tyne, maltretimet e tyne që i kam përjetue, jënë dëshmi se kanë investue për këtë popullë dhe këtë vend, jo për hatër të medjave. Se kemi dita që vjenë koha me dollë të mi qitë me shpallos të sende para 4-5 vjetë e 100 vjetë. Mi po për hatër të Zotit, se Zotit e ka bo këtë tokë për neve edhe na do të ambrojmë qëfë nevoja edhe me gjak. Tjetra, na do të vazhdojmë me gjamia, këta vazhdojnë me një autobus që e kishin, e në shalla ju mushët që e autobusi edhe shkodë. Se për ju një 95% e burë. Se shqetsu është. Ti të lumë të goja që i thaj krejtë Kosova i ka 850.000. Mirë po, do të punojmë që gjdo lagje të kemi shkollë. Mi të veqen i traumatizanit të i mojnë të zirata që ligjërisht nuk ishë këtë zonë. Gjdo lagje do të punojmë që të kemi shkollë. Gjdo lagje do të punojmë që të kemi infrastrukturë. Sepse ne jemi shëmtuar të popullë. Jo vazhdo në... Nëse ja marim fjallë se lëmë një... E dëgju, me dëgju. Jo vazhdo në takimet atje në prato garajët e juja, na do të vazhdojmë me popullë. Më se asje që po jajë Nuk është nërë për kemë halë në kujmë. Jo luksin, jo të dekune ishi. Ishi po për sadat, i muajra pak, po dëni sadat për shumë. Së problem se ne marëm për e kemë shëqaten, humanitare, bereqeti, ndash ushqime, ndash pije, ndash meshe, ndash rove, ndash kadush. Prej popër, ako rakit. Po për ty ta gjemë, dikon që atje do. Ja, se në gjenet e kemë atësua. Gjenet e gjemë. E për meni, Fadili, disa herë, jeni pak e një autobus shiko. Edhe ushtria shtirimtare Kosovën fillim 20 vjetin kanë veç, një autobusin kanë. Po e kanë banë, kanë drubu. Po atë e kanë posë për një meje, si kur këta. Ka me përqo, ata me bashku popullë. Priti, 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 priti. Ka me përqo, priti, priti, priti. Kini durim. Po priti njerëzit e punojnë. Filozof, ta ka një farë organizatet paramilitari. Jesë, a, u që kënë përqo paramilitarit, ja? O që kënë shtaroke. Lerem lidhja historianve. U që kënë paramilitarit, filozof, e kini fa elementi. Po
Shqiptart, Islami e ka ruajt Shqiptarin. Dhe Shqiptar, pa Islam, Fajkonica ka ndru Islam. A i munet me ndru, po parimin e pranë, se dhe marë pas tishtë zonë të shumënesh, po parimin e ka pru. Në presen, sigurisht, këtë debat, sigurisht, ndru mundet me vazhdu dhe me orë, ne po përmbyllim këtu e bashkë shihemi në Semra, mirë pofshim.